Çfarë do bësh kur të rritesh? Mbase pyetjen më të vështirë të jetës, fëmijëve u a bëjnë të parën. Studimet janë zgjedhja më e vështirë se takon zhvillimit intelektual të rinjve. Një zgjedhje e cila në rastin më të mirë duhet vi pas shumë konsultimesh dhe ofertash të mirë strukturuara me organe të specializuara. Dhe në një rast tjetër po aq të mirë të rinj duhet jenë të informuar mbi nevojat që ka tregu për këtë shtresë të re, e cila shkon në funksion të zhvillimit të vendit. Preferencat e të rinjve për të vazhduar studimet universitare kanë qenë shpesh në vëmendje të opinionit publik, ashtu sikur se në vite të ndryshme këto preferenca kanë njohur edhe luhatit e tyre. Kombinimi dhe formula magjike mes pasionit, prirjes, insistimit të prindërve apo të afërmve dhe asaj se çfarë në të vërtetë kërkon tregu, është në ekuilibër shumë të brisht. Tundimi mes këtyre elementëve jo gjithmonë çon në zgjedhjen e duhur. Në vitin 2010, dega më preferuar e të anketuarve në Shqipëri është ekonomiku ku përfshihen financë kontabilitet, administrim apo menaxhim biznesi, si dhe informatika apo inxhinieria elektrike. Ekonomiku zë pra në total 26% të preferencave të nxënësve të sapo dalin nga gjimnazet. Dega e dytë më kërkuar është shkenca sociale me 11.2%, por e cila qëndron shumë pranë drejtësisë me një diferencë prej gati 1%. Zgjedhjet dhe preferencat do të vijonin me shkencat politike me 5.3% apo gjuhët e huaja me 5.2%. Një zgjedhje e cila është gjithashtu e kuotuar është mësuesi pedagogjia e cila zë gati 1% të dëshirave për të ndjekur këto studime. Të anketuarit në 72% të tyre preferojnë të studiojnë universitete publike në Shqipëri, në jo publike 8.7% ndërsa jashtë Shqipërisë gati 20%. Shifrat e fundit tregojnë se preferencat e nxënësve janë më të mëdha për të nisur jashtë Shqipërisë sesa të zgjedhin universitetin publik. Fakti është se të ardhurat familjare kanë jo pak ndikim në përgjigjet e mësipërme dhe në fakt 84% kanë të ardhura mesatare, 9% e larta dhe të ulta 7%. Sidoqoftë, mbase në momentin e mbushjes së formularëve, të rinjt mbeten të rinj, kapriçoz dhe emotiv në zgjedhjet e tyre. Format e këshillimit që takon preferencave apo zgjedhjeve duhet të jenë më të zhurmshme dhe të rinjt kryejnë një ekuilibër thuajse perfekt mes kërkesës dhe ofertës në treg. Mirëmbrëma, nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të hënë të martë mërkurë në orën 22:15 minuta në këtë sezon dhe të njëjtë në orën 21. Emisioni i sotëm, siç ndoqet dhe nga materiali i hyrës, fokusohet tek një nga zgjedhjet më të rëndësishme që njeriu bën jetë, padyshim një nga zgjedhjet më të vështira, dikur ishin thuajse fatale sepse nuk mund ndryshoheshin më. Sot me ndryshimet e reja gjithsesi mund të lëviz në profesionin e tij, por zgjedhja e profesionit në një farë mënyrë dikton jetën ose zhvillimet e pasme në jetën e njeriu. Shumica janë maturant, janë 18 vjeçar kur duhet marrin, sikurse tash njërin prej vendimeve më të rëndësishme dhe këtë vendim duhet ta konsultojnë me prindrit. Shpeshherë në pjesën më të madhe të rasteve, sipas shumë prej anketimeve që ne kemi zhvilluar sot, ka një mospërputhje midis dëshirës vet, po e quaj të rinjve, me dëshirën e prindërve. Prindrit priren sa më shumë ndër ato degë që konsiderohen më të sigurta, konsiderohen më me perspektivë, ndërkohë që të rinjt kanë pasionet edhe padyshim prirjet e tyre. Por pjesa më e madhe, sipas disa sondazheve që kemi konsultuar, i nënshtrohen dëshirës së prindërve për përzgjedhjen e degës ose përzgjedhjen e profesionit tyre të ardhshëm. Po cili është ai që mund konsiderohet fakulteti i art i shqiptarëve? Pra cili është ai fakultet që shqiptarët e preferojnë më shumë, që shohin si në një farë mënyrë shkollimin magjik për t'i çuar ata drejt suksesit dhe një të ardhme më të sigurt. Unë për diskutuar mbi këtë çështje kam ftuar sot 6 persona, në të cilët do diskutojmë për fakultetin më të preferuar ose fakultetet, degët më të preferuara të shqiptarëve, krahasimin e këtyre degëve me degët në shumë vende të tjera të botës që çuditërisht nuk janë ngjashme. Pra ndryshe përzgjedhja në Shqipëri është ndryshme nga përzgjedhja në shumë vende të tjera të botës. Për diskutuar mbi këtë çështje unë kam ftuar 6 persona, duke nisur nga zonja Adriana Berberi nga Universiteti Marin Barleti. Mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zonja Berberi. Për të vazhduar me zonjën Iris Luarasi, pedagoge dhe gazetare. Mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zonja Luarasi. Sonila Meço, mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur, kolegja ime. Edhe pedagoge për një kohë gjatë në Universitetin publik të Tiranës. Për të vazhduar me zotin Ylli Pango, mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zoti Pango, i profesor me një karrierë shumë të gjatë në mësimdhënie, zotin Luan Hajdaraga, psikolog, mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zoti Hajdaraga. I pranishëm herë në emisionet e fundit vazhdimisht në këtë studio. Faleminderit jush. Henri Çili nga Universiteti Evropian i Tiranës, mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zoti Çili. Pra është ky panel i sotëm, ndërkohë përballë pothuajse gjithë auditori janë maturantë të gjimnazit Qemal Stafa në Tiranë, njëri prej gjimnazeve më të mira, të paktën gjatë vitit shkuar më të mira të Shqipërisë, tre prej nxënësve më të mirë të shkollave të mesme, pra të vitit shkuar kanë dalë nga gjimnazi Qemal Stafa. Unë kam të tretë ulur përballë meje, duke dalë nga nxënësja më e mirë e shkollave të mesme të Shqipërisë, Benilda Betja. Mirëmbrëma Benilda. Për të vazhduar më pas me Regina Satën, mirëmbrëma
Regina, dhe me Klidi Hodon. Mirëmbrëma Klidi. Nuk ta ngatrova emrin se në fillim e kisha gabim. Do t'ju pyes pak më vonë për përzgjedhjet që ju keni bërë, pra cilat kanë qenë përzgjedhjet tuaja, do pyes edhe nga auditori. Bilez regjia të mbërgatisë një mikrofon sepse do t'i pyes më pas maturantët se cila do të jetë përzgjedhja e tyre. Po filloj me ju, zonja Berberi. Po ti referohesh një studimi që unë e kam marrë nga qendra e kërkimeve të Marin Barletit, rezulton që shqiptarët më nxirin edhe tabelat që po quaj shkollat e mesme preferojnë zakonisht shkencat pra ekonomikun. Ekonomiku merr një numër shumë të madh të preferencave për të vazhduar me shkencat sociale, juridikun dhe pasaj shkencat politike. Pra ekonomik, shkenca sociale, juridik. Shkenca sociale më duk pak e pabesueshme. Së pari, unë ju falenderoj që në situash në fokus të kësaj bisede sot keni vënë pikërisht një nga vëzhgimet që Universiteti Marin Barleti së bashku me Institutin e Studimeve Sociologjike ka realizuar në munges të studimeve, vërtimeve, të cilat janë të shumta në vende të ndryshme të botës, studime dhe vëzhgime, të cilat studimet bëhen... Shqipëri përputhen në këtë. Ekonomiku mbetet gjithmonë zgjedhje e parë në çdo studim që mund të referoni. Së pari ne e konsiderojmë të domosdoshme që strukturimin, strategjinë e universitetit ta mbështesim jo vetëm në atë që konsiderojnë trende ndërkombëtare, por në vlerësimin e specifikave që ka Shqipëria, të cilat lidhen sa me mentalitetin e individëve, sa me trashëgiminë e profesioneve, aq edhe me... Si shpjegohet kjo përzgjedhje e ekonomikut? Atëre, përzgjedhje e ekonomikut, padyshim që është lidhur me faktin se sa studentët që përfundojnë ekonomikun janë të kërkuar në tregun e punës, dhe mendoj që në përgjithësi... Është detyrimisht një lidhje e tillë? Si perceptim, sepse nëse do të shikojmë dhe do të marrim në analizë mënyrën se si institutet të mirëfillta studimi adresojnë tek studentët se si ata duhet ta bëjnë procesin e përzgjedhjes, padyshim që i vënë prioritet faktit që nuk mund të jetë një vendim që e marrin prindrit, ashtu si nuk mund të jetë një vendim. Janë ekonomistët më të paguarit sot në Shqipëri? Nuk mund ta them, sepse nuk ka, nëse i adresohesh përsëri shumë grafikëve që janë të Amerikës apo të Britanisë. Mund shikosh ti në Shqipëri nuk mund ta them. Nuk mund ta them sepse në fakt pavarësisht se shumica ekonomistëve janë të punësuar në sektorin bankar, në institucione financiare, ndërkohë që ka edhe kompani të tjera të cilat kanë punësuar inxhinier, kanë punësuar ata që merren me teknologjinë e informacionit dhe përderisa statistikat tona janë paksa të varfra me nivelin, jo se janë të varfra si statistika, por niveli edhe niveli i informalitetit në raportin e pagave të deklaruara dhe pagave të padeklaruara, nuk do të ishte sa. Kjo etje për ekonomikun vjen nga mungesa e ekonomistëve, nga shkollimi i mëparshëm apo nga zgjerimi i sektorit mund të them që i sektorëve, jo një sektor. Në vitet kur ne kemi mbaruar, ashtu siç dhe ju e vut në fjalën tuaj në shënjesë, nuk është se preferencat tona ishin ato që na përputheshin, nuk ishte rëndësibile se sa në atë kohë të pyesnim të çfarë doje. Fare dhe unë e kam thënë një herë tjetër në një emision që pavarësisht se unë isha duke qenë fëmijë e dytë, nuk isha e privilegjuar të shkoja atje ku doja. Dhe zgjidhja ime ishte inxhinieri, më doli ekonomiku, sot jam një ekonomiste që kam bërë dhe karrierën e nevojshme në këtë fushë. Atëre, do themi që dhe në atë kohë, raporti i profesioneve ishte lidhur me studimin e nevojave që kishte tregu i punës. Dhe duke qenë një proces planifikimi global, përpiqej që çdo kuadër që dilte, pavarësisht se kush ishte sektori, të gjente tregun e punës. Sot, ne kemi një ofertë dhe një kërkesë të pa organizuar, si themi, të pa bashkërenduar. Po intuitive, se kot nuk i qojnë ekonomi. Sigurisht që është intuitive, dhe problemi kryesor është i tillë që nuk e kuptojmë që ekonomist ka shumë, po ekonomist të mirë dhe të zotët bëjnë ata që kanë pasionin për studiuar. Ndërkohë ka një rënje juridiku. Ka një rënje juridiku. Ka dalë i treti, ka qenë i pari para dy vitesh. Dhe unë mendoj që këtu nuk është vetëm problemi intuitës, është problemi që ne i shikojmë profesionet si globale, jurist, ekonomist, menaxher, mjek, ndërkohë që në tregun e punës ndarja dhe devijimi, detajimi i profesioneve bën që të themi jurist në kriminologji të punoj ai që ka është profilizuar për kriminologji apo për drejtën penale, në institucionet publike të jetë ai që është se i të drejtës publike. Ne po i marrim të përgjithshme tani se po të hym ti detajojmë ikuni kam të specifikuar, po ndoshta nuk është thelbi i të gjithës. Një minutë, zoti Pango, ju keni qenë për shumë vite dekan i Fakultetit të Shkencave Sociale. Si shpjegohet kjo ngritje e shkencave sociale që nuk kanë ekzistuar? Një preferencë për shkencat sociale? Po, në fillim do të bëj një dallim se shkencat sociale, ju keni përfshirë brenda, mendoj, filozofinë,
punën sociale dhe psikologjinë. Po. Atëherë shkenca sociale, psikologji, marrëdhënie ndërkombëtare, diplomaci. Edhe punën psikologji, sociologji, marrëdhënie ndërkombëtare, diplomaci. Po. Tani ka një ndarje, të paktën për psikologji preferojmë pjesa më e madhe. Ashtu, për gjatë kohës të paktën që kam qenë dhe pedagog dhe dekan, psikologjia ka qenë preferencë. Pse? Pse? Kjo u hap si deg për herë të parë ne e hapëm bashkë me kolegët në 96-ën. Shqiptarët as nuk shkojnë te psikologu. Ideja ka qenë kjo, ndoshta termi ka qenë shumë atraktiv. Psikologjia, këtu kemi dhe Henrin që ka qenë ish studenti im, studenti i parë i degës i kursit të parë të psikologjisë dhe ka pas një konkurrencë shumë të fortë. Dhe ka qenë shumë selektive, janë pranuar 26 studentë gjithsej. Dhe është ndjekur si një deg selektive, ndoshta edhe nga emri, ndoshta edhe nga ideja, sepse nuk shikohet perceptimi i përgjithshëm, por shikohet ndoshta perceptimi i maturantëve të asaj kohe që ndoronë një deg tepër speciale. Puna sociale pak nga pak është parafruar me psikologjin, edhe si profesion, në sensin që psikologu nuk zuri vëndin që duhet si psikolog klinicist. Ndërkohë që filozofia dhe sociologia zbriti gjithnjë më poshtë, me qënë se shumë përfundon në mësuesi. Por si mesatare, duke qënë se psikologia që shumë lartë, ka dalë kjo rezultat. Ndërkohë që për shkencët politike, në qofë se dëshiron të vazhdoj, ka një kuriozitet që është dhe pak, domethënë, ka dhe pak humor brenda. Ky është një, un kam një studim tjetër që ka më të thellë shkencat diferencën e shkencave sociale. Për fakultetin publik, domethënë që mbuloja unë atko, në shkencat politike një pjesë e mirë e kandidatëve vinin me idenë që do të bëheshin diplomat. Dhe kjo ka qarkulluar shumë në atko. Mendonin që nuk do ishin politolog siç që paracaktuar dega, dhe madje e thonin dhe shprehimisht do vinë për diplomaci. Vetëm 1.3% mendojnë që mund të bëhen diplomat nga kjo përqindje e shkencave sociale. Sot. Po për këtë vit po flasim. Sot, po në ato kohë, pjesa më e madhe, madje mund kujtohet që vinin shumë prindër dhe pyesin, sepse ka qenë edhe kategorizimi sipas numrit të pikëve për të përcaktuar se në cilën nga katër pikë do shkoje. Dhe shumë diskutonin me disë psikologjisë dhe politologjisë apo shkenca e politike dhe në fakt pyesin kështu direkt, të shkojmë në diplomaci apo në psikologji. Dhe unë sqaroja që në psikologji kene një profesion i cili mund tjetë shumë praktik. Në shkencët politike ende nuk mund t'ju flasë për tregun e punës, jo kam thënë shprehimisht, sepse jeni kurs i parë, nuk dihet ku do përfundoni, por është deg të rejtëse, është deg e re, dhe ndofta politologë... Si e shpjegoni këtë moment këtë ngritjet të shkencave sociale? Krahasim me dy vite përpara nuk kanë qenë të dytat, aktualisht janë të dytat. Sot që unë nuk kanë qenë të katërtat, ndërkohë që thuaj se është zhdukur mjekësia. Nuk e shoh më mjekësinë. Sot unë gjykoj vetëm për këtë që sot ndofta, themun ndofta, edhe si fakultet disi më i lehtë dhe që në shumicë të madhe shkojnë vajzat në këtë fakultet ka mundësi edhe për këtë, por praktikisht si deg nuk të siguron vend pune efektivisht sot. Po. Me sa diun, ndofta Blendi, më falë, këto janë të dhënat që zonja Berberi disponon nga Universiteti Marin Bardeti? Janë, kjo nuk është e Marin Bardeti, kjo që ka mundore është në Bardeti. Do me thënë, këto janë në bastë sistemi të merit preferencës, aplikimeve që kanë bërë maturantët, si vjetë, për këtë vitë. Në të gjithë vëndina, është bërë si pas preferencës numër 1, preferencës numër 2 dhe preferencës numër 3. Kampioni është mbi 2700 maturantë, të cilët janë në 36 shkollat të Tiranës dhe 30 tjera, si që Fieri, Lushnja, etjerë. Është ndërtuar një pyetësor, si pas një standardi, si që duhet të konceptohet pyetësori. Sigurisht është bërë për nevojat tona, po është në dispozicionet publikut për të gjykuar dhe për të vlerësuar. Do pyetësit pas maturantët vetë të thonë se cila do ishte preferenca e tyre për të parë pak më. Zotë Hajdaraga, si shpjegohet që ekonomiku vazhdon të jetë dega më e preferuar? Unë mendoj që... Zakonisht, si kurse thash, duke referuar jo këti për një studimi tjetër, pjesa më e madhe, gati 72%, thonë që vendimin për studimet e marrin kryesisht të ndikuar nga prindrit. Pra jo autonom. Njërë të nisemi të ke para. Mendoj që ekonomiku do vazhdoj dhe për disa ko të mbetet një nga degët e preferuar për arsyet kërkesës të madhe që ka tregu dhe merë me mëndë që ndarja e punës tani dhe copëzimi i math i këtyre njësive të voglat dhe cilat tashmë janë në treg biznese, ndërmarit e voglë, në tonë ose korporatat e mdha, kanë nevoj, kanë një rritë vazhdushme për ekonomistë. Sepse kuptohet që asë një gjë nuk mund të prosperoj edhe mund të ketë
performancën që ose ndërmarrja ose biznesi nuk ka ekonomisë të fortë. Dhe në këtë copëzim të madh, në këto qindra mira biznese që lindin, roli i ekonomistit është i jashtëzakonshëm. Kështu që si nga pikpamja e numrit, ashtu dhe nga pikpamja e cilësisë, mendohet që ekonomisti edhe për një kohë të gjatë do vazhdojë të mbetet nga prioritetet kryesore të përgatitjes së kuadrave. Pra, është një kërkesë e madhe e tregut që ka për ekonomistët, të cilët diversifikohen ashtu tregu që dikton edhe mundësia e angazhimit ose e integrimit të shpejtë në punë. Dhe unë bje dhe akord me zonjën Berberi, e cila tha që ekonomia tani pak a shumë po diversifikohet si pas specialiteteve që kanë të bëjnë këto në bëjo. Jo vetëm me ato ndarje dhe vjetra plan financë, po dhe me menaxhime të vogla, më këtonë sektoriale e tjera, të cilat e japin një mundësi që ata me të mbaruar fakultetet, dhe ka fakultete shumë, jo vetëm publiku, por edhe privati, kanë mundësi të inserohen me njërë në tregun e punës, dhe kjo tregon që domethënë kërkesa dhe oferta, domethënë edhe kërkesa dhe oferta që bëhet janë në një nivel të kënaqshëm, jo vetëm në Shqipëri, por kam përshtypjen edhe nga sa një edhe në tregun botëror kjo është. Në tregun botëror mund t'i referohemi është një tendencë krejtësisht tjetër. Inxhinierit hynë në degët e dyta më të preferuara për shkak të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Varet, un jam i bindur që Italia ka në të kundërt, sepse Italia, duke patur që është një shtet i zhvilluar, më thonë që ka është bazuar në ndërmarrjet e vogla dhe në këtë në smet, më thonë apo jo. Ajo ka akoma dhe ka e di që ka akoma ka një kërkesë shumë të lartë se sa. Kemi dy përqasje të ndryshme, të cilat mund të jenë përqasja e vëzhgimeve, vërtimeve, të cilat janë në kuadër të Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku prioriteti fillon me biznes, administrimi dhe menaxhim, vazhdon me psikologji, vazhdon me elementary education, pra që është për arsimin parashkollor, biologji, në Shqipëri nuk figuron fare mësuesia. Dhe komunikimi, shkencat kompjuterike dhe shkencat politike renditen të 9-tat, të 10-tat, të 8-tat. Nuk kemi të njëjtin vlerësim nëse do ta shikojmë në botë, po të marrim vlerësimet në botë, të paktën sipas vëzhgimeve, vazhdon të jetë biznesi dhe këtu përsëri dua të theksoj që kur e shohim biznesin e kanë të ndarë në banking. Mos vazhdojmë me derivatet, vazhdojnë me inxhinierinë, vazhdojnë me art design që kanë të bëjnë me fashion edhe të tjera me radhë. Por degët e arteve kanë goxha preferencë. Po, kanë preferencë, do të treta. Që në Shqipëri thuajse si? Po, se varet çfarë profesionale ose. Po pra, e ke fashion design, fashion, domethënë është e gjithë marketingu, vazhdon me humanitaret, domethënë shkencat humane që janë të pestat, juridiku që është i katërti. E ndryshe paraqitet për shkak të situatës nëse shohin rankimin vetëm për Britaninë e Madhe, ku inxhinieria, mjekësia renditen të para dhe të dytat për të vazhduar pastaj tek menaxhimi dhe për të dalë në prioritetet e tjera. Ne mjekësinë dhe inxhinierinë si kemi ja. Sonila po. Meqense zonja Berberi foli për Britaninë e Madhe, mika ime Lira Gjoni përpara dokosh kurit lexoja The Guardian pikërisht për këtë gjë. Kishin bërë një artikull ku thuaj po fitojnë shkencat eksakte në Britaninë e Madhe në kurriz të shkencave sociale dhe atyre humane që deri në atë kohë kishin qenë më të preferuara. Dhe analizat në media kanë qenë të jashtëzakonshme për këtë çështje, faktin Britaninë e Madhe. Sepse ata mendojnë që lidhja, reciprociteti midis tregut të punës dhe arsimimit është e jashtëzakonshme. Mos ta rënë tjetrën që Britania e Madhe është ishull jo vetëm gjeografikisht, por dhe në mendësi dhe ata japin shumë rëndësi sistemit tyre që i bazon një analizë edhe sondazheve më të plota, më shqiptarisht më plota. Por çdo diskutim që mund të bëjmë ne tani për preferencat dhe to shifra janë sasiore. Po aq sa edhe analiza e deri më tanishme që është bërë preferencave që të rinjt shqiptar kanë për arsimin e lartë dhe më pas projektimin për në tregun e punës është sasior dhe shumë pak cilësor. Do të thonë, mua këto më thon shumë pak. E di pse më thon pak blend ose më mirë. Jo. E di çfarë më reflekton kjo mua, po të çelësh televizionin shqiptar. Jo, po thoni që universiteti Zotit Çili nuk është aq cilësor. Jo, absolutisht. Po të çelësh, jo. Të kundërtën madje. Jo, të kundërtën. Por jo, po të çelësh televizionet shqiptare tani, si publik, nuk e di ke publiku çfarë ndodh, ke privatet, por më tepër do të shikosh që reklamat e të gjithë universiteteve, edhe shperjudhe tani, janë patjetër ekonomik. Juridik. Degët, shkenca politike, pa tjetër që është marrëdhënie ndërkombëtare. Dhe të mos harojmë roli medias, i prindërve, sigurisht është jashtëzakonisht i madh, dhe kemi haruar tjetrën. Vështirë ka qenë në këto vite tranzicioni, që sistemi që ka përgatitur 18 vjeçarët që projektojnë të ardhmen e tyre, të analizojnë me kokën e vetë, po, për atë që duan të bëjnë të ardhmen. Por në Shqipëri ka një specifik tjetër, ama për cilën do shta diskutojmë edhe më vonë, që lidhet me këtë tranzicion pra shumë të madh, të jashtëzakonshëm. Dhe unë do shta vetëm pas një dekade, kur tregu i punës të reflektoj atë që është duke ndodhur me universitetet sot, do të mund do shta të japim një përgjigje më të saktë. Pak, vetëm në plotësim që do të thotë që vërtet ne s'kemi eksperiencë, por unë bie
të themi nuk janë plotësisht dakord me konceptin sepse në fakt të rinjtë sotëm kanë mundësi të navigojnë në internet. Dhe padyshim këto grafiqe, këto studime, ata sigurisht mund t'i shohin. Dhe sot ke goxha website në cilat thotë si të zgjedhësh jashtë, orhan pamukta diçka shumë interesante. Jo, flasim për Shqipërinë gjithmonë. Tha nëna dhe babai më thoshin të bësh arkitekt, ndoshta mjek dhe jurist sepse mendonin që gjithë jeta ime do ishte e sigurt dhe po dhe shumë monotone. Unë desha të bëhem shkrimtar tha për të qenë më i kënaqur. Atëherë, nëse do të referohemi, nuk është puna vetëm për ta bërë me llogari. Të rinjt kanë qeft, vazhdojnë arte, kanë qeft, vazhdojnë shkolla që duken pa perspektivë për prindin. Por kemi edhe statistika tjera që kanë mamaja që është thua se do bëhet aktor. Që një në çdo 3 student e ndryshon degën deri në përfundimin që në ciklin e parë. Ka statistika dhe ndryshimet e degëve janë edhe në universitete të tilla siç është Harvard, Cambridge etj. Me radhë. Jo në Shqipëri, është diferencë. Një në tre studentë në botë, nuk e diskutoj, po po themi që në trende në vende të tilla ku si thua, kushtimi i edukimit të individit nga familja ose nga vetë ai është i konsiderueshëm, ata përsëri megjithëse i mendojnë shumë më tepër, kanë më shumë asistencë për të zgjedhur degën. Vjen puna që përsëri sepse është ky proces kërkimi që konsiderohet një proces normal në kërkim të asaj që ti ke vlerë, ka ndryshuar perceptimet edhe sjelljet, është situatë kontekstuale. Është Çili pas vetë themi. Po. Ky sondazh nuk në një farë nuk bën gjë tjetër se vërteton një lloj prirje të përgjithshme edhe botërore. Po si tendencë, sondazhet janë pothuajse të gjithë identik. Është tjetër gjë përqindja, por renditja është kjo se njëjtë. Si ka thënë, pse? Mjafton të përmendim një fakt. Kush janë masterat më të kërkuar ose themi shkollimet më të kërkuara janë shkollimet më të shtrenjta. Besoj rezervohem, domethënë për të qenë absolut, por shkollat më të shtrenjta janë shkollat që janë masterat në administrim biznes, pra ekonomia ka një përvarësi. Kush? Është IT, është mjekësia. Mirë, domethënë konsiderojnë inxhinieri sepse kanë elementin e laboratorëve. Shiko, po flasim. Po them për masterat cilësor. Mastrat cilësor më të shtrejtë janë MBA-t. Dhe më tërë është një vërtet absolute e shkollimi ndërkombëtar. Pse? Sepse, du të delga e pytja që bërë në fillim fevzi, ekonomistët janë profesionet më të shpërbyra në Shqipëri. Janë? Janë, absolutisht. Menagerët janë ata që paguen më shumë. Sigurisht ata që bëjnë karrierë në këtë gjë. Po, më natyrisht se njeriu niset me idenë që do shkojnë top. Mund të vinë nga degë të tjera, po përgjithsisht është mbi një shkollim të mbi shkollim. Të ç'është më rëndësishme? Është më e thjeshtë gjesh punë si ekonomist? Absolutisht, shumë e thjeshtë dhe këtë do të dilë ka arsye e dytë. Po? I marzhi ose hapësira e veprimit për të sajuar në tregun e punës si ekonomist është shumë e madhe se të gjitha profesionet e tjera. Unë do merra një... Kjo e dikton pastaj përzgjedhjen, thoni ju, të maturantëve? Po, do më thënë, në mjedisin ku të rinjt janë ose prindrit janë etj. Në çdo 4-5 veta, do më thënë, 3 i ke që punojnë në diçka ekonomike, menaxher, marketing, financë, arkëtar etj. Ku diun etj. Dhe dy të tjerë janë gjithë çfarë mbetet. Dhe unë do merra një dhënë empirike në lidhje me këtë, do interpretoja ose të paktën këtë gjë kemi bërë. Po. Regjistrimet në universitetin tonë, të cilat nga pamja sociologjike përbën një lloj sondazhi, mënyrën si kanë ardhur, raportet janë këto. 5-1 është Fakulteti Ekonomik. Në 5-1 është Fakulteti Ekonomik, 3-1 është Fakulteti Juridik dhe dy tjerat është gjithë çmbetet. Domethënë kjo është pak ndryshimi midis ekonomikut dhe juridikut është që nëse tregu i punës në Shqipëri absorbon shpejt sepse me diplomë ekonomiku mund bësh dhe sportelist banke. Absolutisht. Tek juridiku mua më qëndron. Është një karrierë e gjatë. Pra në çdo 1000 studentë hap një kiosk, bësh në kër, në zgjedhje. Jo, s'është e njëjta gjë. S'ke treg, nuk e treg. Në çdo 1000 studentë rreth afër 500 janë ekonomik, financë, bank, menaxhim, marketing, rreth 300, themi, në çdo 1000 janë juridik, kryesisht me preponderancë të madhe business law, pra e drejtë biznesi që i afrohet kësaj, dhe gjithë që mbetet është. Shkencat sociale, unë them që ndoshta është edhe pasojë e faktorëve të tjerë mënyrë se janë pozicionuar sektori publik dhe privat, i gjej në një lloj dekadence. Ndoshta ishin më atraktive kur i reklamonte profesor Pango, po ka rënë pak. Po. Vjen duke një kuriozitet interesant. Qofse mbajnë mend brezat që kanë jetuar shkollimin atëshëm, ekonomiku dhe juridiku kanë qenë shumë pak preferuar nëse kujtohet. Sot është, domethënë, kthyer komplet upside down në kuptimin që u pa së pari atëre dominante ishte mësuesia. Jo, atëre ka qenë kemi industriale, elektronike, inxhinierë elektrike, elektronike, mjekësia. Mjekësia sepse shikoshin si deg, deri diku deg luksi. Edhe mësuesia deri diku po mësuesia çonte larg aso kohë.
kaloj stazhet gjata në përshtatje. Dhe ishte universitet e rrethëve. Dhe centralizuar aty e kishte projektuar zhvillimin, ëh. Kishte shumë dëshirë. Ato ajo bëhen mbi bazën e nevojave. Do dal diku tjetër koncepte ekonomike. Plani do dal diku tjetër që do të shikojmë çik edhe pak faktorin psikologjik që ka brenda motivim, ka brenda pragmatizëm, ka ato që përmend Adriana perceptim. Ka pas edhe pjesë të vogël të talenteve. Pra, në shkencët politike ose sociale kur i përfshijmë në këtë formë, Çili ka të drejtë kur thotë që ka një lloj ironie, po këtu mesatarja nuk është tregues gjithmonë. Sonila që ka bërë ekonomikun dhe Adriana duhet ta dinë që mesatarja është një tregues shumë i thatë në shumë raste. Mm-hmm. Ka shumë tregues statistikor si mesatarja e ponderuar, moda, mediana, që japin një analizë shumë jo vetëm sasiore, por edhe cilësore dhe që tregojnë më me holësi se vërtet ku janë preferencat, tendencat e kështu me radhë. Pra nuk mund të, ajo që thotë Çili ndoshta është thjesht një rezultat final, por që kam brenda tij ka pasaj, shumë analiza. Mund të hysh në analiza më të thella. Jo, unë do thoja këtë pjesë që është vërtet ajo që thotë që thamë përpara zonja Berberi. Më gjatë, po do të jap më shumë kohë. Që këtu çdo gjë niset nga perceptimi. Do të thënë këtu nuk ka një matje për të treguar se ku janë vendet më të shumta të punës. Dhe kjo mendoj që e bën shumë të vështirë edhe zgjedhjen e këtyre maturantëve. Është zgjedhje intuitive që rrall gabon. Gabon shumë. Gabon shumë. Gabon shumë. Fakti që në të gjitha vendet e zhvilluara të botës ka një matje për të treguar që ku janë vendet më të mëdha të punës dhe kjo sigurisht ndikon jo vetëm në gjykimin e një maturanti, por edhe në gjykimin e një prindi që është një lloj këshilltari në këtë vendim. Po prindit fillojnë me telefona. Kështu që nga kjo pikpamje, kjo gjëja mungon, edhe këtu ne jemi vetëm po flasim lidhur me perceptimet. E gjithë kjo bisedë deri tani është e bazuar vetëm tek perceptimet. Sepse asnjë nga ne nuk e di që çfarë do të ndodhi në Shqipëri mbas 5 vjetësh kur këta maturant të kenë hyrë gjithë, kenë hyrë 26% në ekonomik, edhe 11% në juridik, edhe 11.2% në shkencat sociale. Sepse nuk dim se cili është trendi i Shqipërisë, ku do shkojë Shqipëria mbas 5 vjetësh, ku do ketë vende më të lira pune, dhe do ndodhi ajo që po ndodh me juridikun, që ka jurist me kile të paketuar dhe që janë pa punë. Njerëz që kanë mbaruar 5 vjet në juridik dhe rinë pa punë. Gjithmonë do ketë nevojë edhe për gamën. Absolutisht. Unë nuk them që 26.5% do ngelen pa punë. Në absolute. Absolutisht, një pjesë e mirë atyre njerëzve do punësohen në tregun që ka lidhje me ekonominë. Por një pjesë e tyre do detyrohen ndonjëherë të ndryshojnë, një pjesë mund të ngelen edhe pa punë. Kjo ndodh me juridikun, kjo ndodh me shkencat sociale. Më çudit 11.2% ke shkencat sociale, ndërkohë që ne dim shumë mirë që ka një edhe kjo është prapë me perceptim. Ndoshta edhe kjo për hir gamës me shkencat sociale mund futesh në shumë. Po me ato pak statistika që dim, ka vetëm psikolog në përshkolla, ka punoj një social në për bashki, në për prefektura, edhe sigurisht sektori shoqërisë civile, po nuk ka për 11.2%. Tani, ne po flasim për një vend vogël si Shqipëria, do me thënë nuk po flasim për një vend ku pozicioni i psikologu, edhe i punojnë si social, merë vendin që i takon me të vërtet. Ju nëse do kishit fëmijën për ta çuar në shkollë këtë vit, çfarë dege do t'i sugjeronit? Sa gabim e ndërton pyetjen ti? Prit, pyetje, se çfarë kam pyetje? Do t'i kishte sugjeruar ose shkenca kompjuterike, pra IT, po? Ose t'i kishte sugjeruar mjeksi. Sonila? Ose arkitektur, pardon, edhe këto. Ose arkitektur. Jo, jo. Mbi çfarë baze? E para njerë mbi trendin botëror, sepse e mendoj që fëmija im ndoshta nuk do jetë një njeri që do jetë në Shqipëri, vetëm, dhe mendoj që t'i arris perspektivën edhe akoma nisë ja Shqipëri. Jo, t'i arris perspektivën e gjetjes punës. Në momentin që ai nuk gjen dot një punë në Shqipëri, ai ka një trend dhe unë për shembull nisur nga statistikat botërore, ti e di shumë mirë që IT-ja është një nga pozicionet që është më të kërkuara. Ajo do të jetë, do të ketë se perspektiva vjen duke zhvilluar. Pritet trendet botërore që patjetër të rriten. IT-ja, mjekësia dhe arkitektura. Mjekësia dhe arkitektura. Me të drejtë ja bëra pyetjen, ose desha të kthehesha në një element që është sa skematika që e rëndësishme. Zgjedhja e profesionit, domethënë e artmes, është një nga momentet më decisive të jetë njeriu, sepse aty varet o suksesi ose mosuksesi. Dhe tani un po ju pyes si ty konkretisht, ju vetë si ju kishit fëmijën këtë vit për shkollë, ku do ta çoni? Atë duhet ta them. S'do mpyeste mua një. Po as ju çfarë do të sugjeroni? Do të prit, një sekondë, një sekondë. Ju çfarë do të sugjeroni? Ka një vocacion shumë të thjeshtë që besoj që ju këtu edhe të tjerë do ta dinë. Çfarë do të sugjeroni? Zgjedhja e profesionit bazohet në dy elemente. E para, cilësitë e individit dhe kërkesat e profesionit. Kjo është logjika më e thjeshtë edhe më absolute kjo është. Kjo është, domethënë,
çfarë cilësish ke? Edhe çfarë janë kërkesat e profesionit? Nuk ka këtu niset, këtu niset po flasin... e gjithë logjika e zgjedhjes profesionit. Dhe pastaj, po, logjika. Dhe kjo është e matshme. Po flasim është në kushte optimale, laboratorike. Ju tani bërë, po. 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 Pra kjo është e para. E dyta dhe është e rëndësishme, është orientimi. Ku do orientohesh? Pra në tregun e punës ka me 10 profesione, mundon të cilat janë në modë, janë në vogë, perceptohen si më të mirat, por në fund të fundit, zgjedhja bëhet mbi bazën e këtyre elementeve, domethënë çfarë zotron individi. Dhe mbi bazën e talentit. Dhe e dyta, cilat janë kërkesat dhe janë të përputhshme këto cilësi me ato kërkesa. Sepse në qoftë se nuk ndodh që të futen një ekuacion, domethënë këto tre element dhe të bësh zgjedhjen e duhur, domethënë jo vetëm prindi, se këtu është gabimi që e bën prindi. Nuk është e vërtetë. Këto ta bëj shkolla, jo një minutë. Shkolla, prindi dhe sidomos vetë nxënësi. Sidomos vetë subjekti. Ju çfarë do sugjeronit? Unë do t'i sugjeroja duke marrë parasysh këto tre element. Do të thotë cilësitë e djalit dhe vajzës time, për sa i përket keni përpara një maturant që ska cilësitë. E dyta, kërkesat e profesionit, e treta dhe cilat janë më të mundshme për të. Jo cila është më e kërkuara dhe më e kotuara, po cila është më e mundshme për ata. Jo të gjithë maturantët kanë talentet spikatura, kanë një lloj. Ktu po flasim jo të vesh në tregun e punës dhe të mbetesh i fundit. Po kur të futesh në tregun e punës, më i miri në cilësi që ke. Trendet botërore janë që, dakord, unë jam shumë dakord me atë që thoni. Po them për performancën e individit, zonjë. Performanca e individit, nëse duan të bëjnë ekonomist, mund të vënë ekonomist. Por nëse do të bëjnë lider. Janë shumë faktorë të tjerë, se nuk janë vetëm këto të tre. Patjetër. Njëri nga faktorët që njohin vendet nordike, të ndryshueshme ka sa duash, që ndikon në zgjedhjen e fëmijës, është profesioni që ka prindi. Është një nga faktorët kryesorë që merret në por unë nuk mund të diktoj fëmijës tim të marrë profesionin tim nëse fëmia nuk 73% të juristëve që shkonin në Yale ishin trashëgimtarë familjeve avokatë. Besoj element, po lutem tani. Ne po themi prindi është një këshilltar, këto elemente nuk janë novitetet e mia një. U lutem shumë, nuk janë. Këto janë gjithkund, gjithë manualet kudo janë të shkruara dhe të saktë. Si zgjeni gjithmonë me zonjat mos vjen Daraga. Un përkundrazi, un jam jashtëzakonisht edukuar. Besoj që zonjat më kanë për shembull për politesën që kanë. Nuk ka art për pyetjen. Megjithatë un do ju a bëj dhe ju pyetjen. Edhe un do t'ju përgjigjem. Pra, un normalisht jam ekonomiste. Asnjë nga fëmijët e mi nuk ka marrë ekonomikun. Që do të thotë, se cili prej fëmijëve bëri një zgjedhje, nën sugjerimin tuaj? Mund të them që jo. Pse mund të them që dhe jo? Kanë sepse zjedhur? Nëse un do të nisesha si ekonomiste dhe në bazë të këtyre statistikave do thoja që çkuptim kishte që vajza ime të studioj për shkenca politike. Sigurisht nuk po studion në Shqipëri, por nga ana tjetër, ajo që unë i sugjeroj është, ose që ajo zgjodhi është pikërisht ky trendi, që ne duhet i përgatisim fëmijët tan, ashtu si, jo në kuptimin se çkërkon tregu i Shqipërisë, por një treg më të gjerë. Por një treg më të gjerë. Treg më të integruar. Nëse ne kemi trendin sot që integrimi europian do të ketë sfidat e veta në shumë profesione, pa dyshim që kombinimi i kurikulave dhe i programeve me studime europiane në fushën e ekonomisë, në fushën e legjislacionit, në fushën e shkencave politike, pra për zgjedhjet duhet më integruar. Po. Tjetra që do thoja është që nëse perceptimi është ekonomiku dhe psikologjia apo sociologjia nuk janë fashion, kjo ndodh sepse me sa duket strukturat që duhet të adresojnë kushtet që duhet të plotësojë çdo individ për të punësuar në një vend pune, nuk po nxisin këtë detajimin e profesionit. Do të thotë, menaxhimi i burimeve njerëzore është sa një funksion i një ekonomisti, aq edhe një funksion i një specialisti psikolog i cili i formatuar për menaxhimin e burimeve njerëzore do të ishte efektiv. Çfarë ndodh sot në drejtoritë të menaxhimit të burimeve njerëzore, në ministri, në institucione, në kompani private, punojnë individ të cilët nuk janë të përgatitur për këtë gjë. Dhe nëse ne do të kemi përcaktime të qartë të termave të referencës, atë që do të quhet përshkrimi i vendeve të punës, padyshim libri profesioneve në ato standarde që e ka Bashkimi Evropian dhe që e kanë vendet të tjera. Absolutisht, kjo do të adresonte studentët. Ne e kemi zgjidhur këtë problem si universitet për t'u përgjigjur tregut, qoftë edhe në këshillimin e karrierës, qoftë në orientimin e karrierës. Zoti Pango, ju çfarë do të sugjeronit po të kishit një fëmijë? Jo, unë kam fëmijën dhe djali im ka zgjedhur jurisprudencën, po mund të kujtohet shumë saktë çfarë i kam thënë. Po. Ai që ndonte para bibliotekës, dhe duke qenë se unë dy degët kam pas fillimisht matematikën dhe pastaj psikologjinë, shikonte një çik me preferencë psikologjinë si fillim, duke menduar disi
edhe si më atraktive. Matematika duket pak si demode aktualisht? Pikërisht nuk u interesua fare për të, pra ne po e them. Por në atë moment unë e thash, edhe kam pas shumë sakt të ndofta prapë në ndikimin e psikologjisë, është mirë të zgjedhësh një deg që mos pendohesh më vonë. Pra po e deshe ti vet atë deg, dhe më vonë nuk do të të bëj të vuhesh, pra të kesh një lloj prirje dhe të kesh një lloj motivimi për të, do të ecësh mirë të rjetën. Zgjodhi degën që zgjodhi, po këtë e lidh me diçka, me një profesion çiksi më ekstrem që u that nuk preferohet shumë në Shqipëri me artet. Përfituron një aktor, një student ose kandidat që ka fituar për degën e dramës dhe që mbetet tërkohon një aktor i roleve dytësore. Ka një profesion shumë të vuajtshëm. Ndërkohë që shokët e tij ecin, më fat la mbaroj. Ai mbetet prit. Pse e bëra si krahasim ekstremal? Sepse pothuajse në çdo profesion mund të ndodhë diçka e ngjashme. Nëse ti nuk e do si profesion dhe detyrohesh që qoftë për pragmatizëm ose në ndikim me mentalitetit, të ndjekësh një degë që nuk e do, se në Shqipëri ndikon dhe mentaliteti. Mund të jesh një profesionist i dështuar në atë. Bravo. E dyta, ka dhe një gjë që unë do ta shtoj për shkencat sociale se m'ngeli pak merak. Ndofta është dhe problem mentaliteti. Dihet që në Shqipëri psikologjia apo mentaliteti i diplomës, sidomos për vajzat, ka qenë prej dekadash. Pra, nuk ka rëndësi fakti edhe sikur mos ketë një profesion shumë të përcaktuar, po duhet një diplomë, ishte dikur të paktën, si stoli. Ose ngjelesh e pamartuar. Pra, mbetet një lloj mentaliteti i trashëguar, ndonse dihet që sot nuk çanë dot kollaj me këtë degë. Pra, ndikon veç faktorëve që përmendëm pak përpara, që janë veçoritë, edhe një ndikim mentaliteti, opinioni, reminiscencat një. Pastaj një pjesë e vogël janë talenti, motivimi, prirjet personale që këto janë njerëzit më me fat për mendimin tim që paracaktojnë që në moshë të hershme që jam për këtë të deg, ndjekin atë të deg dhe për mua janë njerëzit më të lumtur sepse vërtet dashurojnë profesionin dhe ecin përpara. Ka dhe një, po kjo nuk është çështje fakti. Po, një minutë, po. Ka dhe një gjë blendi që edhe duhet harrojmë. Jo, po, do më japësh një përgjigje pyetjes, çfarë do sugjeroje ti? Unë saktë. Fëmijës tim do të sugjeroj atë gjë që nuk bëra dot vet, juristin. Juristin. Po, sepse nëse do kisha një talent tjetër të veçantë. Jo, flasim kushte e jo të një talenti spikator. Sepse është një është shkencë dhe profesion njëkohësisht, është hapësirë intelektuale dhe të themi mundësi praktike për të sajuar në jetë, profesioni juristi. Një profesion i shkëlqyer i sigurt, pamuku dhe shumë i mërzitshëm. Po, dakord, po megjithatë mund të bëhet interesant. Po duhet të thoya këtë gjë, nuk do të harrojmë dhe epokën ku jetojmë. Domethënë, cila është epoka ku jetojmë? Është epoka postindustriale, postmoderne, deindustrializimit dhe është epoka e shërbimeve, si thua, e shoqërisë së shërbimeve dhe është e natyrshme që kjo lloj game ose kjo që ju shihni që në fund fundit ç'është është punë me njerëzit, pra ka shumë gjitha këto janë gjëra që lidhen me të tjerët. Do të sundoj këtë lloj, themi do të sundoj edhe për një arsye tjetër, fakti që arsimi po bëhet masiv, arsimi i lartë po bëhet gjithnjë e më masiv dhe bashkimi këtyre dyrave, për fatin ton. Për fatin ton. 94% preferonin vazhdojnë universitetin, vetëm 6 me dëshirë nuk kishin interes. E fundit që të kira një replikë më parë, një kundërshtim me Irisin, nuk është fare e vërtetë, sidomos tani ose gjithnjë më shumë që ne jemi një lloj kaosi, nuk mendohet, nuk ka të dhëna atje. Sot në 5-7 vitet e fundit janë të pakrahasueshme mundësitë e informimit, të këshillimit, të pluralitetit ofertës. Ku këshillosh? Prit, përfshi këtu dhe në gjimnaze struktura që lidhen me ku diun me këshillimin i kemi këtu i pyesin. Këshillohen apo jo? Mundësitë për të shkuar në çdo universitet. Regjia mikrofonin ke publik ose privat për të parë programet, për të parë websajtet etj. Pra është e pakrahasueshmërisht më e madhe. Janë të informuar deri në detaj ose kanë mundësinë të jenë të informuar deri në çdo detaj në mënyrë që të bëjnë zgjedhjen e duhur. Dhe tjetra, nuk duhet harrojmë që 12 vitet e shkollimit deri në fakultet janë ajo që thoshte sociologu francez Alain Touraine, edhe kur dështojnë janë të suksesshëm sepse të paktën i bëjnë të rritë të identifikojnë ku kanë prirje, ku s'kanë prirje. Për çfarë gjëje, çfarë gjëje ju pëlqen dhe çfarë gjëje ju pëlqen po smunden etj. Nëse tani mund ta ndrosh vetëm. Jo, më pëlqente, jo, një sekond lutem Blendi, sepse do mpëlqente që të ishte bëni një replikë. Jo, ti ishte replik, po të kishte bazë replikën, sepse unë nuk thash që studentëve ju mungon këshillimi. Në asnjë momentimi nuk thash që studentëve ju mungon këshillimi, thash
në Shqipëri mungon baza e të dhënave, se cilat janë profesionet më të kërkuara dhe në një target kohor prej 4 deri në 5 vjetësh kur mbarojnë studentët shkollën, cilat do jenë profesionet që do jenë më të kërkuara në tregun shqiptar. Jo vetëm më të kërkuara, por edhe strategjia. Ky është një studim të këtij pak më i avancuar. Nuk thash në asnjë moment që në Shqipëri mungon këshillimi. Po si do të jem shumë qartë që universiteti juaj është i interesuar se është privat edhe do shkoj do t'i këshilloj nxënësit në përshkollat e mesme që të zgjedhin uetin. I këshillon mirë, mirë apo keq? Baza, jo, do të thonë baza, do të thonë kjo është e padiskutueshme dhe është pjesë e strategjisë në qytetin e shtetit. Baza e dhënave, baza e dhënave për marrë një vendim. Ju kërkoni studime afatgjata, po ne s'kemi zdim ku do shkojmë vetë, gjithë këtë vend, jo? Atërësit, kur nuk e dim ku do shkojmë vetë, si e nga pyra, se e dim, jo, jo, ku do shkojë gjithë zhvillimi vendit. Absolutisht. Kjo është dilema më e madhe që kemi. Shiko, Blendi, për shkencat sociale, mua më kujtojt para 8-9 vjetës, profesor Pango bënde... Së më dhe përgjigje për pyetjen. Ja, direkt do të bëbë. Bënde një emision në televizionin publik shqiptar, diçka ishin studentët e psikologjisë mos gaboj. Dhe më kujtohet në atë kohë unë isha në vitin 2 ose në vitin 3 të fakultet dhe ne të gjithë patëm një kështu përsjatje shumë të madhe dhe filluan të pendoheshim sepse dëshira e madhe ishte për psikoanalizë madje. Domethënë shkuam për te, për ashtu dhe filluan niçianët përball freudistëve të kishin këto ngarkesat e tyre. Çka do të thotë që ka pasur një atraksion të asaj kohe? Un vet kur flas përgjithsisht për profesionin, vjen të qesh. Dhe bëhem shumë autoironike. Un kam mbaruar financën dhe sot jam gazetare dhe po të më pyesësh në studimet e thelluara, po të dua të vazhdoj, do doja ta diversifikoja sa më shumë zgjedhjen time. Po të kishit një fëmijë për ta çuar në shkollë. Sepse un shqyrtoj që nuk kam një fëmijë, kam përball 18 vjeçar që nuk ju a them të gjë fare për t'i demoralizuar, ju them vetëm mendohuni mirë dhe sa më racional. Idilet i kupton më vonë. Tani, ju, në moshën 30 vjeçare kupton që idilet janë idile. Ju çfarë do sugjeroni? Un do të sugjeroja atje ku tregu absorbon dhe atje ku un mund ta identifikoj të treg. Tregun e punës e quaj kaotik. A këtu nuk kam të dhëna un. Këtu më mungon, jo se çfarë kërkohet, por çfarë tregu thith dhe ku tregu po projektohet. Kjo më mungon mua. Këtë kam pak të vështirë. Dhe mos haro, tregu varet pak nga aftësitë personale. Pundhësi më i madh, jo, nuk është nga aftësitë personale, po këtu është problemi. Atëherë këtu duhet hym të bëjmë diskutimin, sepse janë të gjithë të rintu dhe ne jemi realistë. Financë dhe thoni bërni gazetaren. Varet dhe nga fësit personale. Po mirë, brozit, mund kësha bërë dhe diçka, s'ka të bëjmë me këtë, mos e merë individuale. Si ekonomist me gjithë se ka kërkesa ekonomike, një student i cili mesataret ose notat në lëndët eksakte, i ka nën mesatare ose është mesatar. Shkon ke dy universitetet private, paguan lekët, absolutisht. Jo vetëm kaq. Ktu fillon ajo. Ajo këtu fillon. Shkon ke universitetet. Pra, ajo fillon me ata që kanë dëshirë të bëjnë ekonomikun ose juridikun dhe nuk regjistrohen. Pra, ideja që unë të shkoj në koshin e degëve eksakte. Vajz, ideja që unë të shkoj atje ku është në mod ose kërkohet më shumë, pra jo është perceptimi, mod, kjo është pra ekonomist, sepse ekonomistët duket që preferohen më shumë, më këto mëra. Por mos mendoni që të tërë ata që shkojnë atje, të tërë ata arrin të dalin me rezultate të mira ose të promovohen deri në fund. Dhe po flasim për performancën individuale. Jo, po sa nuk mund të flasim për karrierën në pasme. Performanca individuale. Sepse të gjithë ne zotë Hajdaraga. Sa arrin në këtë sistem? Të gjithë ne kemi qenë koshient që nxënës shumë të mirë ose student të shkëlqyer, kanë pasur një karrierë modeste dhe student më pak të shkëlqyer kanë pasur një karrierë shumë të nuk doja që të ndritur se është fjalë shumë e madhe. Nuk është e përmbysur kjo, nuk përmbysen këto raporte. Një student i do mirë ka ecur dhe ka arritur të përballojë dhe gjëra. Nuk mund thua se Sonila ishte studente e mirë, që arriti të mbaroi financat dhe jo. Normalisht edhe un kam patur mbas edhe shansin dhe privilegjin. Por ke patur sa duash në djelsa që janë bërë ministra tani. Mos e them unë. Po nuk them se ministri është më i vonë. Problemi është që un të paktën mbaj mend zotin Majko që kur u bë kryeminist dhe shkoi në gimnazin Kemal Stava, tha un jam shembulli më i mirë, që një nxënës është shumë i mirë. Atëre, nëse do t'i referohem për rasteve, do të themi këtë që Shqipëria në fakt me modelin se si po ndërton vlerësimin e profesionalizmit në base po jep një shëmbull të keqë. Që do të thot, një kryeministër mund tjetë dhe i sukseshëm në një vënd si Shqipëria, se punon me një ekip, por nuk është se shumë normale që kryeministër i vëndin e partë punës ta ketë kryeministër. Me gjitha të, rastet individuale nuk duhet t'jen shëmbulli që çdo njeri, dhe ky është një problem që kanë prindë sotën, që mendojnë që ditën që mbarojnë shkollën, do të gjenë një punë në cilën do të paguen dhe do të bëhen milioner. Jo, nuk bëhesh dot.
Ka ndodhur në Shqipëri. Okej, janë anomali ndoshta. Absolutisht. Dhe problemi kryesor është i tillë, që fakti me eksperiencën si student, si bash student, edhe për faktin që edhe un kam qenë pedagoge që në moshën 21 vjeçë sa mbarova, nuk mund të them që ka patur rast një student që minimalisht ka qenë mesatare e lartë ka dështuar në jetë. Apo ndonjë që ka qenë nën mesatare dhe kur them nën mesatare në universitet 98, ti të bër diçka që i ka manitur kolegët. Zonja Berberi, të bëj një pyetje dhe bëjmë shumë thjesht. Të dyja kemi dhënë mësim në fakultetin ekonomik. Dhe mua gjë që më ka shqetësuar ka qenë kjo gjithmonë, meqense ekonomiku është i preferuar dhe unë e di që të di preferuar për shumë kohë. Sa ka pasur, po them një studim apo një përpjekje apo një rrekje sado minimale, që ato kurrikula mësimit ekonomiku, çfarë që financë, bankë etj. Ti përshtaten këtyre kërkesave që ka tregu shqiptar. Ne akoma në universitetin, paktën atë që e njoh, ende sot punohet me materiale që kanë referencë të një autori ose të një forme. Dhe ne dim se si zhvendosen... Ky është debat prej publik që nuk reformohet shpejt. Nëse do flisja si pedagoge e publikut deri para disa vitesh, sigurisht do të thoja që pedagogu tek publiku shkon si një individ që organizon programin mësimor të lëndës së vet, ndërsa ajo që ofrohet si një universitet privat, në cilin unë kam 2 vjet që punoj, është një diskutim i cili kërkon së pari të vër studentin në qendër, së dyti të kombinoj shumë mirë formimin teorik me shprehjet praktike dhe së treti të asistoj studentin që në momentin që vjen dhe edhe në punësimin e vet. Pra nëpërmjet alumnit, jemi universiteti që kemi prorektor për çështje akademike, për kërkim shkencor, për çështje studentore. Prandaj dyra është edhe personalitet. Prandaj dela reklama e një universiteti s'po e përmend emrin që paguani 3 vjet se u bëj mulje. Tani do dalim këto problemet e tjera. Do themi unë sot kisha përballë një print që erdhi me një fëmijë për ta orientuar se çfarë duhet bëj. Çfarë duhet studioj? Atëre normalisht orientimi nuk mund ta japësh nëse nuk ke përpara një listë notash të 4 viteve tjetër. Nëse nuk ke krahasimin midis rezultateve që ka patur gjatë vitit dhe ato që ka marrë në provimet e maturës apo provimet me zgjedhje, për të kuptuar minimalisht nëse ai a mund të futet në ekonomik, siç del këtu, dhe personalisht asnjë gjimnazisti që ka mbaruar me mesatare 6.5, po them, nuk do t'ja sugjeroja ekonomikun, pra, financë kontabilitetin, mund t'i sugjeroja menaxhimin apo marketingun, nëse shprehit e tyre praktike dhe dëshira për të patur një gjë që evolon, që është një lloj perceptimi, do të ishin të tilla që do ta bënin të suksesshëm. Dhe ky është pikërisht ai lloj orientimi. Por nga ana tjetër nuk duhet i bëj fare pesimist gjimnazistëve që do të thotë, nëse në shumë vende ku informacioni, teknologjia, shoqëria, komunikimi është e avancuar dhe studentët nuk e gjejnë dot zgjidhje më të mirë dhe bëjnë ndryshime, nuk kemi pse të presim që dhe këta do bëjnë zgjidhje më të mirë. Por është ndërtimi i programeve, i kurrikulave, kombinimi i studimeve bachelor me studimet e mëtejshme master, të cilët do të bëjnë riformatimin e këtyre studentëve në përputhje me tregun e punës. Dhe këtë duhet ta shikojmë si një proces. Një minutë, mos hym ke tek universitetet. Zonja Shabetja, ju ishit nxënësja më e mirë e maturuar. Çfarë dhe e keni zgjedhur? Atëherë, unë kam zgjedhur mjekësi, ka qenë mjekësi. Po, preferenca ime e parë, fatkeqësisht nuk është asnjë nga preferencat e para në përqindje. Nuk është në përqindje, hyn diçka më poshtë. Ka qenë zgjedhje juaja apo sugjerimi i prindërve? Ka qenë absolutisht e imja. Personale. Po, personale. Ka qenë një degë që unë e kam ndëruar për shumë vite dhe lidhet me pasionin tim personal për lëndët egzakte. Faktikisht, me pikët që arrita të grumbulloja mund të zgjidhja çfarë lloj dege. E dini që është shumë e vështirë? Shumë e gjatë? Po, e di, po lidhet edhe me karakterin tim, mua më pëlqejnë punët me përgjegjësi, më pëlqejnë sfidat. Madje jam konsultuar dhe me familjen, ata më kanë lënë një zgjedhje absolutisht të lirë, më kanë mbështetur, por kanë qenë deri diku skeptik për shkak, siç e thatë, dhe ju të kozgjatjes së studimeve, por unë kam qenë shumë e bindur dhe jam akoma dhe besoj se nuk do pendohem. Pra e keni zgjedhur vetë? Po, e kam zgjedhur vetë, lidhet tendenca e përgjithshme e shokëve dhe shoqeve tua, pra e moshës tënde, cila është? Tendenca përgjithshme është ekonomiku. Është ekonomiku, si shihet edhe nga sondazhet. Ekonomiku dhe juridiku. Me cilin arsye tim, me cilin... Shumë e thjesht, ata besojnë se do jetë me letë për gjetur një punë, do ketë më shumë mundësi për drek puna. Zakonisht për bisedat, në falë, se ju preva fjallën disa herë, po nga bisedat që keni, flasë gjithmonë brënda shokve dhe shokjeve tuaja, sa ndikojnë prindrit në zgjedhjet e tyre? Mendoj se ndikojnë shumë. Ka shumë që ndikojnë nga profesionet e prindërve. Dhe mendojnë se do ta kenë më të lehtë për të ecur profesionin që do të kenë në të ardhmen pikërisht. Ka edhe të tjerë pastaj që priren pikërisht për shkak të tregut të punës. Por ashtu siç tha dhe zonja Meço më parë, dua të theksoj se nuk ka informacion konkret në lidhje me tregun e punës. Unë kam zgjedhur mjekësinë për shkak se është
është profesion prestigjioz në Thonjza dhe gjithashtu jam prirur edhe nga nga fakti se mund të ofrohen shumë mundësi optimale edhe jashtë vendit. Por në fakt jo nuk është gjë shumë e mirë të mendoj që mbas 6 vitesh ndoshta unë do iki sepse faktikisht vendi im është këtu, por pikërisht mungesa e informacionit për tregun e punës mendoj se është një problem që duhet zgjidhet patjetër. Por gjithsesi kur keni bërë zgjedhjen, keni menduar ata që mund të quhet treg integruar, pra duke llogaritur dhe tregun jashtë kufive të Shqipërisë. Po, absolutisht. Dhe natko. Po, pikërisht për shkak të mungesës së informacionit. Konsiderohet si një nga degët që nuk parafrohet në mënyrë të lehtëshme. Duhet ta për ta bërë kompatibël me standardet e absolutisht. Që të marrësh licencë është shumë i vështirë, por gjithsesi unë kam sukses. Mbas disa vitesh. Sepse unë kam dashur bëjnë një këtë se jam bërdat. Më mirë. Zërisha Sada, ju keni zgjedhur? Farmaci. Farmaci. Ishte zgjedhja juaj? Po, sigurisht. Prindrit këshilluan, po zgjedhja ishte imja. Dhe prindrit ju këshilluan për farmacinë? Po, sigurisht. Cila ishte zgjedhja e dytë që kishit? Mjekësi. Mjekësi. Pra ishit brënda të njëjtit fakultet, për çfarë arsye? E treta ishte drejt ekonomikut, keni shumë të drejtë. Më falë, me sa duket, ekonomiku është gjithmonë në gjepë. Për çdo rast kur s'dele nxjerrin ekonomikun. Po doja të thoja, është shumë i preferuar për arsye se është lehtësisht i kapshëm, edhe është një alternativë mjaft komode për fitimet. Është lehtësisht i kapshëm. Po jo aq shumë sa mjekësia, nuk kërkon të njëjtat pikë sa mjekësia. Nuk kërkon edhe të njëjtin impenjim dhe gjatë viteve të studime, padyshim nuk është me të njëjtin. Ju pse keni zgjedhur farmacinë? Po fillimisht është dëshira dhe pasioni, pastaj farmaceutika gjithmonë më ka pëlqyer. Jan kontakt me njerëzit, po. Plus edhe lëndët që ata kanë primare, janë lëndët që unë preferoj, që kanë preferuar në gjimnaz, biologji, kimi. Ju jeni të tre nxënës gjimnazit që marrë stafëve, që kanë zirë tre nxënësit më të mirë të maturëve. Blendi, më falë, mund të vetëm një pyetje të gjithë nxënësve që janë këtu. Ndo njëri nga ju, edhe gjatë viteve të gjimnazit, vetëm një moment, se më erdhi pyetja direkt. Në mundit e kësa për i dëgjoja dhe mërti shumë mirë mjekësi dhe farmaci, më pëlqen ideja, po ndo njëri juve dhe gjatë viteve të gjimnazit, a ka menduar të marrë ndo një zanat, mos të bëj faras universitetin, po të bëj një shkollë profesionale, ose jo formal, ja pra po i pyes, pra ndaj kam tu, përbal, jo jo, i kam përbal, nuk kam se shikoj rezultatet, i kam përbal, ndo njëri të ka shkollë të marrë zanat, ndo njëri më të bëhet hidraulik, elektricist, të bëhet. Që si qeshin, sa i pyet e për hidraulikin? E keni vrarë mendjen për këtë gjë? Unë për shembull sa herë shkoj jashtë, e di çfarë më bën përshtypje këtë gjithë miqtë e mi që jetojnë jashtë? I zë tmerri, nëse ju prishet pompa e ujit, sepse paguhet 80-100 euro ora. Ai që do të vi. Po, nuk i ndajnë më fort. Ne fillojnë, po e ndajnë ndaj jo, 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 po pikërisht pra, po këtu dua të dal, Blendi. Çe ke diskutim me fillimin? Studentët më të mirë, nxënësit. Jo, jo, po pyesa shokët e tyre, a kanë e kanë si dëshirë të tyre, si formë? E më falë atëre, është thash tre me që me vjen shuan tre. Ju kërkoj falje atëre. Zgjedhja është për të mirë, të cilët mendojnë edukimin. Të cilët kanë tjera ambicie nga ajo. Jo, jo, po edhe arsimi profesional nuk është ambicie me ulët, absolutisht, se më mirë të jesh një kamarier me diplomë ekonomike apo të kesh zanat. Tani ju për të punonte hidraulik? O, me gjithë respektin për profesionin, absolutisht. S'ka të bëj fare me këtë gjë kjo. E ke shumë gabim. Unë nuk do preferoja, nëse do shikoja që nuk ka. Unë nuk do, kishte... unë do preferoja që të merrte diplomën e ekonomikut dhe të bënte kamarierin. Jo, këtë ta them me sinqeritet. Jo, jo, sinqerisht, Blendi, do me thënë kjo është me vërtej shumë e rëndësishme, sepse... Nëse nuk ka mundësi edhe, për punë, jo, vetëm edhe në qofse nuk ka, jo edhe një në qofse nuk ka, po vëndet e zhvilluara, ndryshojnë nga vëndet e pashvilluara si që jemi ne, edhe nga pjesa që mungon arsimi profesional. Kjo është një zgjedhje që takon në fakt për hirtës e vërtetës pak më përpara, se nuk do presësh deri në fakultet që ti të vendosësh të bëhesh hidraulik. E kam një debat më vete arsimin profesional dhe sidomos tendencën e disa si që janë turizmi dhe degët e tjera që jemi. Tendencë e vendeve të pa zhvilluara ose e vendeve në zhvillim. Vendet e zhvilluara kanë edhe sistemin profesional dhe bëjnë një pjarë të mrekullueshëm për sistemin profesional. Ne shkojmë tek mekaniku dhe presim tre ditë na rregullojnë makina. Shkojmë ke rrugaqepsia dhe na gënjen 20 herë se nuk ka. Po, Zanjusha është 80 vjeç, lëreni të flasim se sa po ecë sa vjet nuk e la flasim. Diplom në xhep se sa kamarier dhe pa diplomë. Sa vështirë është ta marrësh fjalën. Jo, jo, nuk duhet të harrojmë. Jo, jo, kjo alternativë kamarier me një diplomë profesionale në xhep. Nuk duhet të harrojmë dhe rolin e jashtëzakonshëm që ka sidomos hidraulik edhe të vit amasi kokën 2 kur të prishet lavaman.
Tani, edhe thotë që kjo fatura ime nuk kemi data, ti kemi, po janë të rinj dhe duan të bëjnë ambicie. Është një gatë. Po ku po ai del mëra tjetër Partizani pa njohuri Traulikun? I ka damaskun kokën. Nuk do ta rrojmë. Po edhe diplomën e ekonomikut mund ta marrë dhe pa shkuar fare. Ky është shqetësimi i madh. Diskutim tjetër. Dhe diplomën e Ku pasaj hyn në sherr me zotin Çili dhe me zonjën Berberit, ti thua se nuk duhet harrojmë. Shkon e merr diplomën pa shkuar fare. Shumë të rëndësishëm, nuk duhet harrojmë shumë të rëndësishëm që ka shkolla dhe në kuptimin edhe mund mos punoj asnjë nat profesion që ka studiuar. Në kuptimin social për zhvillimin e personalitetit. Mos harrojmë që studimet bachelor, sidomos tani që janë bërë 3 vjet, janë bërë pothuajse një lloj drejte universale dhe ne jemi ende shumë mbrapa në këto tregues. Mjafton të përmendim sa përqind e popullsisë është me shkollë të lartë në Amerikë ose në Evropë, me një të paktën me një degree universitare e kështu me radhë. Kështu që më mirë edhe kamarier me një diplomë sesa kamarier pa. Po themi këtë. Ja, një minutë. Më mirë hidraulik sesa kamarier me diplomë të ekonomikut. Këtu është krahasimi. Është një diferencë e ndryshme nga njëra. Po pse jo, më pse mos punoj kamarier edhe me diplomë të ekonomikut? Nëse shiko, blen shumë pozitiv. Ka harxuar prindrit kaq shumë para që ti të bësh 5 vjet fakultet apo jo 5 vjet. Është shumë pozitive për puna, nuk është turp. Po jo, fakulteti nuk është të blen, edhe po nuk e të ndjen studentët. Ata kthim në kontekst, ata kthim në kontekst. Po, degraduam nga tema. Një minutë. Spotet do kthehemi pas e mesnjëshën sa zotin Hod. Spotet publicitare kthehemi sërish, do fillojmë direkt me ju. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë debat fokusuar tek ai që unë konsideroja Fakulteti i Artit Shqiptarëve për zgjedhje e profesionit për të rinjt, maturantët të cilët mbarojnë shkollat, jemi në prag fillimit vitit të ri shkollor universitar. Për zgjedhja është, sikurse thash në fillim të emisionit, një nga momentet më të vështira, por padyshim edhe decizive në jetën e çdo të riu që dikton jetën dhe karrierën në pasme të ti. Por rikthehem sërish tek zonja Sada, thash kam tre nga nxënësit më të mirë, por i gjithë paneli janë nxënës të përzgjedhur të gjimnazit Qimal Stafa, që me sa duket ka prodhuar cilësinë më të mirë këtë vit. Jo gjithmonë privati është ndër të parë, zoti Çili, me sa duket. Po ka shpjegim krejt tjetër se ata po kishte një sistem të vërtetë. E gjeni zgjidhje në të gjitha rastet. Po kishte sistem të vërtetë universitar që ata të mund zgjidhin midis dy lloj operatorëve, do zgjidhë me siguri një universitet privat mjekësie. Privat mjekësie, jo, nuk e thash për këtë. Thash që një gjimnaz publik nga një shkollë mesme private, me sa duket publiku vërtet. Me siguri se do marrim përqindjen. Ora, po lëreni të flasë zonën sa do tani mos e bëj. Në 80% me 20%, ë? Jo, si thash. Se thua me siguri. Jo, ishte ky që ka bërë Marin. Po në kushtet e sotme është kështu, por po të ishte sistemi real dhe të ishte sistemi kudo me. Po ne ku flasim në sistem real, jo se real, është ne këtu jetojmë, kuptoj. Është i trashëguar, është i prapambetur, është ne nuk kemi gjetur akoma zgjidhjen e ofrimit të shërbimeve shëndetësore që na mbulohen. Jo më të shkojmë deri tek arsimi, po sigurisht janë pjesë. Farmacia ka mbështypjen, duket ka fakultete farmacie. Ka, po njëra është falas dhe tjetra është me çmim, kështu që është zgjedhja e tyre është e orientuar këtë diçka tjetër. Diktohet edhe nga kjo gjë. Ne do të kishim mundësi të krahasonim kur tek të dyja të kishte një farë krahasimi çmimesh. I rikthem pyetjes që bëra pak më parë për zonjën Shëmbëtia. Cila është ka qenë preferenca e përgjithshme e shokëve dhe shoqeve tuaja? Ekonomiku. Gjithmonë për idenë se është më i thjeshtë për të marrë apo i diktuar nga tregu punës? Më shumë nga tregu i punës. Nga tregu i punës. Është një diktim më shumë i, domethënë një kërkesë e prindërve apo zgjedhje vetë maturantëve? Mendoj se është zgjedhje vetë maturantëve. Vetë maturantëve. Në momentin që ju keni qenë, sepse gjithë matura është një nga momentet më të vështira, kur diskutonit me shokët dhe me shoqet, cila ka qenë preferenca kryesore në diskutime, mbi ç'bazën e nisur ju vetë? Unë kam pas konsoliduar mendimin tim, gjithmonë kam qenë përpara, që më herët. Po. Ndërsa të tjerët... Kur vendosin shumica, në vitin e fundit, apo i kam preferenca viti që përpara? Viti 3, viti 4, po, viti 3, po kryesisht viti 4. Pra, kryesisht në vitin e 4, vendosin. Po. Zëdi Odo? Djeve. Jo, ke diçka tjetër për shtuar? Mos kishe diçka? Po. Ju, keni zgjedhur? Mjekësi. Mjekësi? Po. Wow. Tre më të mirët nuk del aty, mjekësia, kërkund. Përse? Por gjithmonë e kam dashur, domethënë, dhe edhe ka qenë zgjedhje e vitit fundit apo e keni menduar që përpara? Jo, që përpara kam menduar. Ka qenë, sa them, ka qenë tepër e futur në ndërgjegje, por gjithmonë e kam pasur në mendje, domethënë. Megjithse kam përçuar domethënë në mendje disa mundësi ekonomikun, madje vitet e fundit mbush mendja për ekonomikun. Ekonomikun plotësisht. Tregu i punës normalisht. Tregu i punës. Shumë vërtet. Tregu i punës. Edhe nga profesionistët. Çfarë mendoje që mund të bësh me ekonomikun? Me ekonomikun, eksaktësisht do zgjidhja financën, jo as ekonomikës, as në një dikë tjetër. Financë ka, si që përmend edhe më parë, ka jashtëzakonisht një gamë shumë gjerë zgjedhjesh.
Pa ka një gamë djerë zgjedhësh që mund të zgjedhësh. Po dhe pastaj u fiksua tek mjekësia. Pastaj tek mjekësia. Ishte më shumë nga sugjerimi, më shumë nga sugjerimi i prindërve. Po. Por me investigimet e mia në për në web, pastaj nga vet pasioni, është një profesion që kam mirë zakonisht shumë qejf. Është po, ja një minutë ta mbaroj vetëm. Jam shumë kurioze nga të tre. Nuk është vetëm fakti që zgjodhën mjekësinë, por do të bëhet edhe një pyetje vajzës së parë. Ju thatë pak më parë mjekësia në thonjza prestigjioz, profesion prestigjioz. Mas kësaj do të bëj një koment. Pse the në thonjza prestigjioz? Okej, okay, thash, më falni, thash thonjza për ta zbutur pak, po është prestigjioz. Është prestigjioz. Është po. Atë do dal ke një përplasje interesante që vjen tek të tre. Po të shikosh, kanë zgjedhur të tre një degë që për mendimin tim vërtet ekonomikun e kanë vënë rezervë, nisur nga mentaliteti i përgjithshëm dhe nga tregu i punës, po tek të tre e kanë të tre në xhep ama. Tek të tre, po më shumë tek dy të parët, hyn më në fund dhe ajo që po e përmendni shumë pak, pasioni, po. Dhe dëshira për një profesion i cili vërtet të jep dhe prestigj, dhe ndofta nuk është aq sigurt për fitimet që në fillim. Ju e dini mjeku nuk është ka, më fal. Po, i garantuar është gjithjetër. Në Shqipëri, më fal. Jo. Më fal. Nuk është akoma një sistem i tillë shëndetësor. Në kohën e tallonit mjeku merr dy tallon. Jo, vjen keq, po sot që të zësh një pozicion të mirë në sistemin shëndetësor nuk është kaq e lehtë. Mirë, po kanë më të mirë, kështu që ta prezantohet që do jenë më të mirë. Jo, po morën fakultetin varet pastaj. Kështu që do ta lidhem me diçka tjetër. Është një moshë që të vendosësh për fakultetin, është diskutohet në psikologji kjo. Ndofta disa raste quhet e hershme, sepse edhe mund të gabosh. Dhe praktika ka treguar që mjaft raste njerëzish të shquar në fusha të ndryshme. Fjalë vjen, Çehovi ishte mjeku bashkëtar i madh. Paul Gogeni ka qenë agent burse, u bë piktor i madh. Goldsworthi është bër shkrimtar në 36-37 vjeç. Pra jo gjithmonë e gjem profesionin aktual po ashtu. Sa ju dha mundësia e parë praktikës. Pra, po. Pra, shikoj, ideja në politikë aq më shumë, me që përmendët që parë kryeministë dhe ministra. Pra ideja është kjo që jo gjithmonë i bie në të dhe në shumë raste pra ne un i mshova. Duhet dhe pasioni, duhet dhe talenti dhe dashuria për një profesion dhe mirë është kuptohet të ndërthurat me nevojat e tregut, se do të sigurosh dhe jetën, do të sigurosh dhe suksesin dhe parat, por është edhe ky faktor, sidomos tek të rinjtë suksesshëm. Po pa dy shkolla mesme. Po inxhinieri, fizikant, kimistin e nesër. Ka pasion inxhinieri patjetër ka. Ka cili nga ju nuk e di me që mikrofoni është do donte të bëj inxhinier. Kimist, biolog, fizikant. Ka ndonjë që mund që do të flasi? Asnjë inxhinier. Kam përshtypjen që ajo ka të bëjë. Ka ndonjë që do të bëhet geolog, jo bëj geolog tash me çekiç në dorë. Po i nuk ka ndysh. Urdhro? Aktor, piktor, ja, përsërit edhe një. Do të bëjmë aktor, do të bëjmë shkrimtar, ka qenë edhe gjithmonë do të bëjmë mjek. Unë kam pasur që i vogël, do të bëjmë mjek. Dhe sot po ta mundsin të shfrytëzojmë. Sepse mos ngatrojmë pasionet fillestare kur gjithë secili do të ndajë një ngjaj një këngëtar, këngëtare, e sportistë, janë thjesht janë parsorë që ndrojmë që në fëmijëri, por kur rritesh pastaj 99% të tyre nuk realizojnë. Ja po pyes, inxhinier ka asnjë preferencë? Asnjë. Ka qenë preferenca ime e dytë. Arkitekt paska. Është në modë arkitektura. Është në modë arkitektura. Pa shtëpi nuk mbetemi, po pa hidrocentrale do mbetemi. IT? Për informatik? Informatik? Pa tjetër. Po për mësus? Po gazetar? Kjo krijon një... Po gazetar bëni, bëuni, se doni qatë doni dhe s'bani për njësi. Dy detaje. Kemi dhe një fenomen tjetër shumë interesant, që unë i quaj deg për cilat ka nevojë shoqëria, po që janë të pa preferuara. Pra kanë dhe punë, ja, dhe... pyeti, i keni përball, asnjë mësues. Ka dëshirë për mësues asnjë dorë ngrit. Mësues matematik, fizike, biologji, kimie, ku diun këto gjërat e tjera. Dhe kujdes se keni dhe mësuesen me vete, se është e tmerrshme. Ky është një problem mësuesës si s'doni të bëni. Një nga problem që duhet adresuar fort, sepse ka një kategori degësh, e të cilat ka nevojë shoqëria, por nuk. Po kjo është çështje politike. Kjo është çështje politike dhe reformës së universitetit. Po politikave për profesionet që u përmendën pak më parë si gazetari, aktorë e tjerë, do të patur parasysh edhe sistemi, edhe sistemi arsimor këtu. Ne jemi me profila që në vit të dytë pak a shumë nxënësi e kanalizon veten një deg, pasi do ndahet shoqëror ose shkencor. Dhe klasa që është brapa meje është e gjitha shkencore, kështu që këtë deg i kanë hequr nga alternativat që më kupa. Ka plot fizikan dhe biolog. Edhe aq më tepër atëherë mund të pyes për inxhinierin, inxhinier, kimist, po shoh që askush nuk është. Po, ato pyetje janë të arsyeshme, po për profesionet e tjera i kuptoj. Të paktën në Britaninë e Madhe ishte dega e parë. Inxhinieria ndërkohë që nuk shoh. Blendi, themi pak tek një dy gjëra. Ose edhe në Shqipëri, pak me ritmet e ndërtimit, inxhinieria ndërtimit, mund të jetë konstruktor. Konstruktor duhet të jenë profesione shumë pagura. Më duket se po ashtu po përsërisim disa gjëra që thënë
Ndoshta kanë edhe nuk ju kam pyetur, çfarë keni zgjedhur ju vetë zotë Hajdaraga atëherë? Këtë që kam ashtu. Pasi që me fat që doli çfarë doli. Po, e kam bër analizën e vetes shumë mirë dhe më ka. Jo, po se mund të të plasni në një vend të bëni gjeolog, se mos e kishte fim dorë. Jo. Paka shumë, edhe ai sistem kishte disa parametra të cilat i respektonte, më thonë. Të themi drejtën. Po tu në kokën zoja Berberi, ja, ka kërkuar gjithë tjetër. Tani mund t'i gjeshe çdo njeriu nga një bisht në këtona vëjo tepër, po përfundimisht, donë edhe i sistem kishte disa parametra të cilat i respektonte. Po, është e vërtet. Por e kam fjallën tek nëzënësit. Janë bërë dy zgjedhje. Është bërë një zgjedhje ajo që quhet masi mbaron arsimin 8 vjeçar, 9 vjeçar tani që quhet orientimi shkollor. Këta që kanë ardhur në shkollat e mesme të përgjithshme, thonë, këta do shkojnë në universitet, thonë. Kjo nuk diskutohet, thonë. Ai që ka bërë një orientim shkollor profesional ka kaluar në shkollat profesionale të cilat edhe unë ashtu si shtatë ju jam dakord të cilat nuk zënë, nuk kanë peshën, nuk kanë peshën e duhur dhe nuk kanë forcën e duhur, sidomos për një ekonomi dinamike siç duhet të jetë ekonomia shqiptare dhe për të gjetur vend pune, ndon sidomos në biznese të vogla edhe kudo, më thon, të mesme. Këta që kanë vardhur në shkollat e mesme sigurisht janë kontingjenti i universitetit. Dhe kjo ndarje midis shkencave shoqërore dhe eksakte, kjo është një ndarje shumë e mirë sepse i jep një farë profilizimi. Dhe këta që janë në shkencat eksakte sigurisht do të shkojnë në mjekësi, farmaci, në inxhinieri, në IT, ekonomi e kështu me radhë, ndërsa të shkencave shoqërore po pyeta për inxhinieri për shembull dhe ajo është shumë e qartë, domthonë përderisa nuk ka kërkesë, domthonë sigurisht edhe këta nuk orientohen drejt asaj. Po ka tregu kërkesë për inxhinieri. Nuk ka, hapërë nuk ka ose nëse ka nuk din të bëjnë PR, nuk din të bëjnë, nuk e bëjnë dot. Nuk pra nuk arrin dot që të plasohet kërkesa në treg, domthonë apo që ka nevojë për inxhinier, teknolog sidomos. Kjo është çështja e orientimit të zhvillimit, pra ky është problemi. Tani vim ke zgjedhja që bëhet. Unë e konsideroj shumë të drejtë sepse se kush nga këta, edhe respektoj, janë nisur nga një bilanc i vetes, më thon. Pra unë e kam kërkuar këtë sepse jam mirë edhe ndjeva, jam mirë në lëndë të shkencave eksakte, kam pasion për ta bërë këtë dhe do shkoj atje. Më kanë ndihmuar edhe prindi, më kanë ndihmuar edhe prindi, por nuk më ka diktuar prindi. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Prindrit nuk mund të marrin përsipër, nuk mund të marrin përsipër asesi, mund të na bëjë të bëjë një orientim absolut profesional të fëmijës nëse fëmia nuk ka vullnetin, nuk ka rezultatet, nuk e ka matricën e saj. Kur bashkohen të dyja aq më mirë. Dhe sidomos po, si kur arrihet u lutem. Po prit, vet. Prit. Diktuat për fëmijë. Tani edhe kam arritur se kam arritur. Tani vim tek e treta. U lutem shumë. Mendoni që do të performoni, do hyni një garë, mbaron universitetin publik ose privat, do hyni një garë. Dhe kjo është një garë shumë e rëndë. Shumë e vështirë. Është një maraton dhe duhet dalësh i pari. Sepse tregu, t'jeni të bindur që është në konkurrencë. Është shumë konkurrues. Dhe mendoj që do hysh në atë degë dhe do dalësh nga më të mirët në atë degë. Sepse do dalësh në tregun e punës dhe tregu i punës t'jeni të bindur në kushtet e konkurrencës sot me do të garosh shumë shpejt. Është i përzgjedhë elitare. Absolutisht. Konsideroje edhe më vjen shumë mirë, por këtë do ta kanë fiksuar. Prandaj unë do bëja, domethënë nëse do të nisesh nga e para, do të fillojmë startin e parë. Do mendoja ku jam më mirë. Ku mund të shkoj më mirë dhe e bëj dot më mirë apo s'e bëj? Po, unë performancën time personale kam shumë mirë, shumë që s'ka që atë. Pra do shikoja, ku do të anisja, qëfar mund si shkisha, qëfar mund si shka për të angazhuar, dhe a mund t'isha nga të parët. E diko është problemi që për profesioni vendosim shumë të rinjë dhe ndoshta kjo është... Po pa tjetër, zgjedhjen më të rëndësishme të jetës një riu e bërë një moshë shumë tre. Jo, tani se janë ashtë rjetë. Sepse nuk është vetëm çështje që duhet parë tek vetja, që ku e kam në aftësinë. Këtu është edhe përsëri një problemi sistemit arsimor. Sepse në sistemet arsimore të zhvilluara, sigurisht që zhvillohen edhe njohuritë kreative për të kuptuar vetë fëmia se ku i ka ai aftësitë. Edhe ku dhe kjo pyetje ja zhvillohet edhe me ndihmën e shkollës, nuk zhvillohet emision vetëm, më vete. Që duhet bërë. Nuk zhvillohet vetëm me këtë pjesën që nxënësit këtu hyn o në shkollë në shkenca sociale, o në drejtimin me shkenca eksakte, edhe pastaj ai kanë shumë të qartë që në këtë moment se ku do drejtohen. Ndërkohë që në për sisteme të tjera të përparuara shkollore, nxënësit ndahen në ata që janë në nivel beginner, pra fillestar, në ata që janë në nivel të ndërmjetëm dhe në ata që janë në nivel të avancuar. Kjo është mënyra se si ndahen. Nuk ndahen në shkenca eksakte dhe në shkenca sociale, sepse në një moment caktuar një njeri avancuar mund të kuptojë që jam fantastik për juridikun, jam shumë i mirë për mjekësinë ose jam shumë i mirë për shkenca teknologjike.
Kështu që nuk bëhet kjo ndarje dhe punohet me nxënësin që ai të kuptoj se cili është pjesa që mos t'ja bëj vetes edhe mos ketë përgjigje. T'ja bëj këtë pyetje vetes, që ku jam unë i mirë, ku i kam unë aftësit, edhe shumica e këtyre njerëzve nuk dinë se ku i kanë aftësit. A mund më përgjigjet? Kemi edhe një situatë. A mund më përgjigjet dikush prej jush, nuk e di, ma kërkoni vetë fjalën, sa jeni të vendosur në një degë dhe sa jeni në hezitim midis 2-3 degëve? Pra, sa jeni të vendosur? Do dikush të përgjigjet? Po, jep ja. Atëherë, përshëndetje, unë mendoj se është rëndësishme të zgjedhim që tani, do më thënë që në fillim të maturës, atë të çfarë duam të kemi më përpara në jetën tonë. Unë personalisht i kam të dy prindit ekonomista, por se cili për tyre kanë ndikuar në mendimin tim për të bërë, jo ndikuar, por kanë thjesht sugjeruar për të bërë mjeke. Unë ekonomik. Jo, do zgjidh ekonomikun. Por jo, do të thënë, thjesht duke mbështetur në atë teoremën e absurditetit. Jo. Unë duke vlerësuar aftësitë mia, mendoj se duke eliminuar mjekësinë, që nuk kam zemër për këtë, duke menduar se arkitekturë nuk kam dorë dhe duke hequr të gjitha mundësitë e mundshme, mbeten tek ekonomiku. Megjithëse prindrit insistuan që të shkonin në mjekësi. Megjithëse prindrit ekonomistë insistuan të shkonin në mjekësi. Po, pikërisht. Unë mendoj se është e rëndësishme që të zgjidhim atë që duam ne, sepse nesër pas nesër nuk duhet të pendohemi për zgjedhjet tona dhe është e rëndësishme që të punojmë me vullnet në atë që duam të zgjedhim. Po një gjë t'jesh e sigurt, dhe sikur të bësh një gjë që nuk e ke me dëshirën më të madhe, por të investohesh në këtë ekonomi tregu dhe kaq të egër, çdo investim që bën të kthehet. Në aftësia është aftësi personale, pastaj. Jo, investohu në ekonominë e tregut, dëshira fillon dhe minimizohet dhe njeriu bëhet më pragmatik. Po, të mirët dalin të mirë gjithandej, pavarësisht se mund të jetë. Këtë pra po them, konsiderohej si investim, gjithmonë konsiderojeni investim. Kjo që ne nuk mund të pretendojmë që të tërë do jenë të shkëlqyer. Pikërisht, absolutisht asnjë. Jo, e kanë fjalën vetë fakti që por është mirë që të mendojnë që do jenë të parët, se po u nisën me ide që do jenë nga fundi. Do ketë atë, por ne duhet jemi të ndërgjeshëm për të kuptuar që si në çdo proces normal ka të dobët, ka mesatar, ka të mirë që punojnë, ka të mirë që nuk punojnë dhe gjithë problemi është që të mund të nxitet që ai t'japi maksimumin për atë kapacitet intelektual që ka nga pikpamja biologjike dhe teorike. Dhe që tregu punës do t'ja përkthej këtë gjë, do t'ja shtojë këtë punë. Dhe tjetra sugjerimi im është që mund të jesh i zgjuar dhe po nuk punove, nuk arrin rezultate, mund të jesh më pak i zgjuar dhe po punove, mund t'ja kapërcesh edhe këtë të zgjuarit. Kombinimi i aftësive intelektuale. Jo, padyshim, ne po diskutojmë disa kushte më. Po. Përshëndetje, unë jam nga të nxënësit tipik që ndonë, sepse ka filluar shkolla, jam akoma në një dilemë dhe nuk e kam vendosur përfundimisht se çfarë do të vazhdoj. Mitoni dilema, cilat janë? Me gjitha të mendoj, jam ndërmjet ekonomikut edhe mjekësis. Do bëdhën ekonomiku që në kanë gjep gjithë se cilit? Gjithmonë, mjekësin ma kanë sugjeruar, me gjitha të duke mos u nisur nga sugjerimet, nga e që dua vetë, më pëlqen, mendoj se kam vullnet ta bëj, nuk më mungon as dëshire, me gjitha të më tron pak ai fakti për se shkolla është shumë e gjatë, duhet me reali shumë vite. Janë prindrit që ju kanë bindur apo jeni ju vetë që mendoni? Jo, jam unë vetë, jam me bindur. Po prindrit çfarë kërkojnë? Prindrit mjekësin e kanë sugjeruar, farmacinë gjithashtu, megjithatë nuk nisem fare nga ato dhe ma kanë lënë zgjedhjen krejtësisht në dorën time. Zgjidha ato për cilin do mendoj se në një të ardhme do jesh e aftja dalësh mbanë dhe s'do pendoj, sepse kjo është ajo që ne dua, domethënë vëm thelbin mbi këtë që nesër pas nesër të zgjohem në mëngjes edhe të them do shkoj në punë dhe jo uf do shkoj në punë. Megjithatë të them se po, mfaq, më shumë jam te ekonomiku. Më shumë jam te ekonomiku. Zoti Pango, është më mirë që prindrit të lënë zgjedhin vetë fëmijët apo duhet të orientojnë? Jo, unë jam për atë që u përmendëm më përpara nga bashkëfolësit që janë është mirë të kombinohen të dyja, po doja të shtoj edhe diçka tjetër interesante e lidhme ato gjithatë që para për inxhinierin. Këtu tek ne, me thënë drejtën, përveç tregut, mungon dhe ajo që quhet promovim i profesioneve të ndryshme. Marr parasysh sistemin më të zhvilluar, demokratik dhe njëkohësisht sistemin universitar më të lartë të Bashkuarit të Amerikës. Po të shikosh me kujdes dhe në kinematografi promovohet edhe avokati talentuar, që në përgjyqje me shumë talent mbron, edhe mësuesi i cili bëhet shumë i apasionuar dhe vërtet shumë atraktiv. Menaxheri. Edhe inxhinieri, nëse ke parasysh ke filma që tregojnë me mësuesin, më fal, inxhinieri i cili për shkak të ndërtuesi, më fal, ndërtuesi i urës së Brooklynit, lejo ta mbaroj, i cili domthonë të tillë mungojnë tek ne prap. Jo vetëm ajo që tha ti, që vërtet duhet një sistem arsimor që të nxjisë kreativitetin dhe të vlerësoj, po dhe shoqëria dhe gjithçka duhet edhe të promovojë të gjithë profesionet. Dhe prandaj disa profesione jo vetëm për shkak të tregut të punës, po edhe sepse nuk promovohen dhe po thyse nuk njihen fare. Cili është profesion që nuk promovohet? Ja ta mbaroj, kanë humbur. Për shembull, un kam dhënë dikur mësim në inxhinieri mekanike, matematik. Inxhinieri mekanike dikur ka pasur në 18 grupe. Përfituro dilin 18 grupe inxhinierësh rreth 300 hynin çdo vit. Pse? Sepse
kishte treg pune, më fal, ishte ëndra e madhe, industrisë madhe, shkonin për gjithë. Treg i planifikuar. Për gjithë saturën e tjerë të tjera. Sot ky profesion nuk është fare i preferuar. Elektronika kuptohet duke qenë si më moderne, është më e promovuar, ndërtimi se është më pranë tregut punës. Pra, shumë profesione koha i ka lënë mbrapa, por duhen dhe promovuar, sepse në fund fund siç e thatë dhe ju ka nevojë për të gjitha. Pra, mungon dhe promovimi përveç përputhjes me nevojat e tregut. Ka arkeologjia është i profesion që s'duhet humbas, duhet promovuar. Mos harro që jo në arkeologji pak kemi poshtë po degradal banologjisë që janë etike, si janë nevojshme për shoqërinë. Janë nevojshme, po dhe duhet kuptuar kjo gjë që nëse nxitja e sektorit jo publik, pra sektorit privat në arsim, ashtu si në çdo sektor tjetër konsiderohet si një gjë shumë e rëndësishme për të harmonizuar sektorin publik me atë privat, nga ana tjetër duhet kemi në konsideratë këtë që nuk mundet që në disa sektor të investoj sektori privat, sepse kustimi që ka për një student është shteti që duhet të ndërtojë. Themi nuk mund të ketë sektori universitetet jo publike të hapin albanologji në kushtet kur dhe në historinë e profesionit mund të duhen që të dalin 20 albanolog në 20 vite. E njëta gjë ndodhet edhe për shumë profesione të tjera. Nuk pretendohet kjo, nuk besoj që i kërkohet. Nuk e kam të pretendimi, por nga ana tjetër nuk është mekanizmi që ta nxisi dhe ta realizoj këtë gjë. Që do të thotë, nëse ne ka shumë nga profesionet që mund të jenë të kërkuara, siç është edukimi, dhe që kemi po prapë një lloj disbalance me atë që është prioritet në Shtetet Bashkuara apo në Amerikë, dhe këtu nuk shohim individ që të kenë dëshirë të shkojnë për shkollat fillore apo shkollat e mesme, kjo do të thotë që janë politikë bërja e cila gjen mekanizmin, qoftë nga pikpamja ekonomike, qoftë nga pikpamja e kombinimit faktorëve të tjerë për të adresuar individ, të cilët minimalisht nuk mund të jenë mediokër. Sepse nëse ne do të çojmë për nëse ne do të çojmë në mësuesi gjimnazistë mesatare 6 apo 7 në çabrezi po edu po pro. Po, edhe ata që janë me 9 dhe me 10 nuk të shkojnë në mësuesi. Pra, duhet të gjetur mekanizmi, po them. Nëse ne do të kombinojmë mekanizmat e organizimit me ata financiar, padyshim që do të zgjidhim zgjidhjet e nevojshme. Problemi që është ne mund të fusim në cikël prodhimin e mediokritetit në mënyrë të vazhdueshme. Dhe mbas disa vitesh ne do të jemi që do të qeverisemi nga individ, por them qeverisemi jo në kuptimin e politikës lart, por në nivele të organizatave, nga individ të cilët ose do kenë diplomat të pamerituar, ose diplomat të cilat mund të kenë marrë si thot Sonila dhe pavajtur fare në shkollë, dhe njëkohësisht fëmijët tan apo nibrit tan do t'i mësojnë mësues të cilët nuk kanë as nivelin mesatar. Kjo kam përshtypjen është pak universale. Gjithmonë prindrit mendojnë që fëmijët mësojnë më pak sa ata. Jo, nuk e kam atë koncept. E kam te pjesa e zgjedhjes. Pra, nëse mësuesët edhe të sotëm janë ata që kanë shkuar në fizik, në biologji, në kimik dhe që ishin me rezultate të larta, jo, qelloj, sot mund të dalin që mos kanë. Qelloj një gjë vetëm një ndryrje fare të vogël, ndoshta unë s'duhet të jem kaq pal, po qelloj që një herë isha në një takim me prindër dhe student vitit parë të një shkolle dhe një universiteti, i cili më tha, ose maturant që i këshin bëruar, dhe gjithë prindrit pretendonin që fëmijët e tyre nuk mësojnë më, si mësojnë dikur, në fakt, unë për shumë që kam bëruar shkollën për letërsi, kam bëruar letërsin në fund 1800-ës, gjithë shekullën e 20 se mësoja do të ishte indaluar. Kështu që po ta marrësh nga edukimi që merr në shkollë, duket sikur mësoje më shumë, po ishte edukim gjysmak. Jo, por në gjithë etapat ka patur dhe ngelës dhe kalus. Është shumë e bukur. Po është kështu apo? Jo, mund ta marrësh më vete për temën e tij. As Nietzsche ju se studioni dot. Po pra, kjo është diçka ka interesante kjo që strove të shtik. Ka këtë gjë që gjithmonë diskutohet për brezat që vijnë në këtë sens. Duket sikur mësova, po në fakt është e kundërta, pse shoqërinë e bën, më fal, elitat. Pjesa më avancuar e studentëve që në çdo brez është më përpara se sa brezi para. Sepse ka më shumë mundësi aksesi gjithë më radh. Po duhet të shtoj edhe një gjë tjetër më që mund të rasti. Unë isha në takim me maturantët e gjimnazit Partizan në Falsë për fjalën, ishin dukshëm më superior se sa koha që kemi qenë maturant. Dukshëm më superior. Do të jo të gjithë sepse në atë kohë kishte një masivitet, mësonin të gjithë për të pasur mbi 9. Por ata që ishin të mirë, ishin shumë të mirë. Shumë mirë. Doja vetëm të diskutoja pak me Adrianën, se këtu në fund fundit ka njerëz që ju e dini, së bashku jemi, kemi qenë në politikë dhe disa dhe janë ndofta. Ideja është kjo, shumë shpeshe shtërëm që duhen gjetur mekanizmat. Ta shita themi të roqë, se është vërtet temë interesante, mekanizmat nuk është që si janë tentuar të gjëndën, pa mërësisht nga sistemet apo partit. Dhe ju e dini, për mësus për shumë, është kërkuar vazhdimisht rritja e rrogës, privilegje në fonsa të tjera. Është bërë në sistemin e shpërblimit mbas i dalin. Pritë se do dalë diku tjetër. Pse nuk është realizuar, mendoj unë,
jo se nuk është tentuar nga politika. Ka një problem, jemi një shoqëri në tranzicion që ka probleme shumë të mëdha ende dhe mund të them ndoshta i takon një periudhë të mëvonshme, ndoshta ende nuk kemi pjekur për ta bërë tamam si duhet, ndoshta kemi dështuar do të kërkojmë mekanizma të tjera, po jo se nuk është tentuar. Dhe shumë vështirë. Nuk është kollaj. Optika me të cilën u pa mësuesia, të paktën shumë vite përpara ishte e gabuar. Sepse mësuesit në fund fundit janë formator. Si ishë mësusi, ishë edhe shkolla, si ishë studenti në zënësi. Do një t'i pyesim përse nuk duan bërë mësus. Qëfar ndodhi tani? Qëfar ndodhi? Formimi, u lutem. Nuk është vetëm çështje pagë, nuk është çështje pagë. Merë mikrofonin dhe kush një alë përgjigje. Fakultetet tona nuk janë më fakultete mësusie. Nuk janë mësusie si dikur. Janë fakultete specialiteti. Dhe pastaj që të bëhet mësues duhet të kthehet mbrapsh, më kupton, të marrë ato lëndë janë formuese për ta. Kupton, e pastër duhet të ishte bërë. Kjo do të jetë bazamentin mësuesit. Prandaj ndoshta edhe ky handicap që kanë sot mësuesit, më kupton, që nuk ka të bëjë vetëm me pagën, por ka të bëjë me formimin e tyre, sigurisht po e vuan shkolla. Pra është duhet riformatuar për mendimin tim dhe kjo i takon Ministrisë së Arsimit, më kupton, për të gjetur mekanizmat për ta riformatuar këtë, jo për ta bërë në master, për të vajtur master dhe pastaj për të dalë mësues kur ai në fakultetet respektive nuk i merr lëndët e formimit, të cilat nëse donim këto na bëjmë. Spot publicitari kthehen për 10 minutat e fundit, dua të pyes maturantët tu pse nuk bëhen mësues. Jemi rikthyer sërish në transmetim të ky emision fokusuar siç e kam titulluar Fakulteti i Artit Shqiptarëve lidhet me përzgjedhjen që maturantët ose në përgjithësi të rinj bëjnë për karrierën e tyre të mëpasme, pra për profilin, profesionin që do të zgjedhin në jetë. Një zgjedhje shumë e rëndësishme në jetën e njeriu, sepse dominon, sikur se thash, karrierën e mëpasme. Kemi diskutuar në dy pjesë para, në pjesën e tretë dua të pyes, e mori dikush mikrofonin, thatë që s'do, pse nuk doni të bëheni mësuese? Atëherë, mirëmbrëma, unë thjesht dua të them e vlerësoj shumë këtë profesion, por thjesht me faktin që jemi koshient në një farë mënyre, që çfarë heqin mësuesit në ditët e sotme, le të themi. Mbase ajo mënyrë, në thonjë sa mund ta them, kjo na ndalon në një farë mënyrë për të ndjekur. Pra nuk doni që të keni karrierë si ajo e mësuesve tuaj pak a shumë. Jo thjesht karrierë, po edhe jo, prizi që po ecën. Po. A pasapi mbase. Po puna e pedagogut në universitet është më e mirë se mësuesit në shkollë të mesme? Në fakt unë e kam menduar shpeshherë këtë punën e pedagogut, por si mund të themi, duke qenë vetë fakti se pedagogu është në kontakt me disa persona mbase pak më të matur, pak më të rritur dhe mbase ka një mënyrë tjetër marrëveshje, më komunikime. Pra nuk është çështje parash, se dhe pedagogët rrogat. Të punosh me çdo moshë është paqe e bukur, nuk ka të bëjë që kur e ke 18 vjeç e lart është më bukur se sa kur e ke. Kam përshtypjen edhe me nxënësit e klasës parë shumë e bukur është punosh. Si është më pak. Po mos të kesh nga mikrofoni. Fal, mbaroje. Në fakt do të thoja, nuk ishte as pak çështje parash, sepse un vet jam shumë vendosur për të zgjedhur mjekësinë. Mjekësinë. Dhe nuk është, po mjekësinë, dhe nuk është as pak çështje parash, duke qenë dhe koshient për vetë. Po zgjedhjet dytë kë keni? Në fakt nuk mund të them me shumë siguri, po mbase ekonomikun. Ekonomikun. Po jo, mjekësi, farmaci, pastaj ekonomikun. Kalohet tek kështu. Ekonomiku është bërë hobi, jo profesion. Pse nuk do preferoje mësuese? Atëherë, pavarësisht se e dim që mësuesi ka misionin më të jashtëzakonshëm, transmetoj dijet të brezirit dhe ta bëja të taftë, për të zgjedhur një profesion të duhur, duhet theksuar që do listoj disa arsye pse nuk do zgjidhja këtë profesion. Në radhë të parë, për çë realiste dhe jo materialiste, kemi një pagë e cila nuk është shumë e kënaqshme për të përballuar jetesën. Së dyti duhet theksuar që ti je mësues duhet të kesh nerva të jashtëzakonshme. Të tendonse jashtëzakonisht shumë nerva kur merresh me nxënës që kanë personalitete ndryshme, disa nxënës janë më kapricioz, disa janë më të padisiplinuar në klasë, gjithashtu. Po 18 vjeç që s'mund vinin dyshim nervat. Të lën pak më vonë thon. Po flasim për një të ardhme, domethënë jo për momentin. Pastaj për punën e pedagogut do thosha që mendoj se siç e përmendi edhe më parë shoqja është disi më e thjeshtë se puna e një mësuesi në gjimnaz, sepse ka të bëjë me njerëz më të matur, por njëkohësisht edhe me njerëz që janë jashtëzakonisht shumë të interesuar që të përvetësojnë këto dije, duke e ditur që nesër pas nesër do të jenë të aftë hidhen në tregun e punës. Të siguroj unë që nuk është kështu, po. Përse? Po të siguroj unë që nuk është kështu se edhe në fakultete pa diskutim që ka kontingjente njerëzish që nuk kanë dëshirë të mësojnë. Kjo është fakt. Edhe kanë ardhur aty sepse ekziston mentaliteti që një fëmia duhet të ketë një diplomë, nuk duhet të rri pa diplomë. Kështu që ose thirrëshe me masivizimin e shkollës, për hir të kësaj të vërtetë, ne kemi student vitin e tretë që nuk din akoma të lexojnë, domethënë. Si?
Është fakt. Se ke student, urdhra? Se i kaloni. Po pikërisht, i kalon edhe ti edhe unë. Vjen një moment që bëhen dhe kolegët tanë nderuar, pastaja, po problemi është që ky është një fakt, do me thënë ka njërës që për hirtë mentalitetit. Jo, se që ka gazetar sa duash që nuk din të shkruajnë me gjuhë shqipe, s'ka nas një lidhje. Gazetat edhe e ke të ledzuar, gjithë dit. Me strukturën e gjuhë shqipe nuk kanë lidhje shumë. Unë do t'i kthesha një qik, asaj që tha kjo vajza pakun për para, dhe ishte shumë, do me thënë, e kishte si me frikë pjesën që tha që kam zgjedhur mjekësin, pastaj ekonomikun, po prindrit më thanë që mere vetë vendimin edhe ti do jesh përgjegjëse, pastaj nuk do pendohesh për këtë gjën. Që në fakt është pak e gabuar, do thoja unë, sepse mendoj se dhe sistemi arsimor në Shqipëri do të ndryshoj nga këto trende. Fakti që ne kemi futur sistemin e Bolonjës dhe që e bën sistemin e universitetit, atë bachelorin e bën 3 vjetë, kjo i jep mundësin një studenti që të mos trëmbet dhe të mendoj që mund të ndryshoj absolutisht drejtimin e ti në basi kam baruar 3 vjetët. Edhe kjo është një nga gjyrat e mira që ka ndodhur në sistemin arsimor shqiptar, që në basi 3 vjetëve ti je akoma më i rritur dhe ke akoma më tepër mundësi për të zgjedhur se cila është ajo që ti në fakt paske gabuar 3 vjetë më përpara. Në mbyllje do ishte mirë t'ju jepni çik më shumë kurajë mos e trëmbnit pa filluar. Pikërisht, prandaj po thoja, kjo është një gjë. Është një, jo, do thoja këtë gjë që sistemi bachelorit, për shembull në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një sistem i parëndësishëm. Ti mund të mbarosh ti mund të mbarosh financa dhe mund ta gjesh veten tënde jurist, mund ta gjesh aktor ose diçka tjetër. Dhe mendoj që kjo do jetë edhe ardhmja e sistemit arsimor në Shqipëri. Trendi do jetë pa diskutim. Është amerikane, sepse është janë kushtet e tjera. Janë kushtet e tjera, por fakti që kemi futur sistemin e Bolonjës është një lloj trendi. Po mobiliteti që siguron Bolonja është është një moment pozitiv që dhe në sistemin e ri me ndryshimet e fundit, janë hequr të gjitha kufizimet që nga një cikl studimesh në ciklin tjetër ndjekësh një deg krejt tjetër dhe kryon një mundësi, ke mundësi të ri me ndosh. Si koment do të thoja që të pak në si universitet në base që faqemi me një loj specifike, e cila ka marrë në konsiderat edhe përvojat më të mira anglosaksone. E para që kemi konceptin e core curriculus, që do të thotë që në vitin e parë studentët në 90% programit bëjnë lëndë që i bëjnë të gjitha profileve. Ata marrin vetëm një pjesë të lëndëve në semestrin e parë, të dytë, që i bëjnë mundësinë për ta specializuar. Elementi i dytë që është po përsëri një specifike universitetit, dhe unë mendoj që eksperienca këtyre viteve ka qenë, është bashkangjitja e studimeve bachelor me formimin sekondar minor. Dhe përgjithsisht, unë edhe kur bisha kam me studentët që vinë vit parë, i them, bëj zgjedhjen që do ti dhe zgjedhjen që do babi dhe mami, dhe pastaj jeta vetë, jo, sepse ata bëjnë një zgjedhje drejt bachelor dhe një zgjedhje minor, gjë që i krijon mundësi qoftë riformatimit edhe në zbatimin tamam të procesit Bolonjës me rregullimet e ligjit të ri, që ai mund të ndërtojë studimet master mbi minorin, apo të thelloj më tej profesionin dhe mbi studimet bachelor. Të paktën ju treni pedagog shumë të vjetër. Cilat do ishte këshilla që do t'i jepni në momentin që bëjnë zgjedhje? Unë e thash dhe në fillim dhe unë nuk dua t'i trëm. Mund të ketë edhe një zgjedhje të momentit që nuk do t'i çoj atje ku duhet, por procesi i kualifikimit dhe i ridimensionimit të edukimit nuk është një gjë që mbyllet me bachelorin, asnjë gjë që përfundon me masterin. Vetë eksperienca jon 30 vjeçare të paktën na ka detyruar të kualifikohemi, të rikualifikohemi. Unë mendoj që e para është dëshira juaj, dëshira tuaj dhe mundësitë që shikoni vetes. Më mirë se gjykoni ju për veten tuaj, e kanë vështirë të tjerët. Pra duke nisur nga performanca e para. E dyta sigurisht edhe prindi ka një rol. Të orientohesh nga prindi është një gjë shumë e mirë, këshillat e prindit. Sigurisht edhe ndonjë tjetër, ndonjë që ka një performancë në profesionin e vet. Dhe kjo është pozitive. Por për shkollën ose për fakultetet që zgjidhni, do shikoni, mendoj unë, e para i programet, e dyta profesorët. Sepse dikur thoshin që më jep një lindin, më thuaj edhe profesorët, edhe të them pastaj se si shkolla. Kjo është profesor Pango. Perfekte, besoj që po për të gjykuar. Po këshillat e kërkova profesorëve më të vjetër. Na lini ne këto puna vetë. Ju po ju le të bëni koment po. Kombinimi është ajo që pak a shumë e thash, kombinimi më optimal është pasioni, talenti për një fushë caktuar që ta duash atë fushë me nevojat e tregut që t'japin suksesin dhe mundësinë domethënë që të ecësh përpara. Po të arrish të kombinim optimal, ajo që e do, që nuk do të mërzisi, nuk do të braktisësh, ose, si që tha Adriana, në fakt, edhe mund të androsh kur të arish, do më thënë, në master dhe më vonë, po tjetë që e do, e kombinuar me atë që të jep më të mirë tregu për një periudhë relativisht gjatë. Është më e vështira, po gjendet.
gjendet e mesme. Shumë ajo që përmendon ato mjekësia, fjala vjen, mendoj që aty janë bashkuar dy gjëra. Ishte rasti më ideal ai, vërtet ideal. Është. Ideal ishte. Jo, unë këshill nuk kam sepse nuk e kam as atë eksperiencë të vjetër, them motivimi është gjithmonë edhe nuk dash këshill, do të koment fundit. Motivimi, po jo, ka diçka këtë diskutim që bëm ne sot, të diskutim që bëm sot edhe me dëshirën e mirë dhe për të motivuar edhe po duke qenë realist gjithmonë të rind, harruam vetëm diçka. Ne jetojmë në ekonomi tregu dhe duhet ta kuptojmë që gjithë ky diskutim joni nuk është kaq indiferent kundrejt trysnisë fort kapitalit, i cili kërkon tregje të reja dhe arsimi mos haroni është një treg i tillë. Unë uroj me shpirt që kjo trysni e kapitalit të ndihmojë që arsimi të rritet edhe nga pikpamja sasiore dhe t'ju shoh të gjithëve me studime të kryera të plota, por sidomos nga pikpamja cilësore. Kjo dhe varet dhe zvaret nga ju. Aktualisht nuk varet nga ju, po në të ardhmen e kemi të gjithë në dorë për ta ndryshuar. Kjo vërtet nuk varet nga këta, po kjo diktohet nga këta dhe unë kisha një lloj kështu si tip mesazhi që duhet ndjehen shumë mirë që i përkasi një brezi i cili ka absolutisht shumë fishën e mundësive që kanë pasur dhe ata para 10 ose për të mos thënë 20. Ka ankthin e për zgjedhjes shkollës, po jo ankthin nëse do vazhdoj shkollën apo jo. Dhe kjo ka ndryshim. Nëse do të janë nxjerrin, qishte. Gjithë ata që kanë provuar një kohë tjetër, edhe pas vitit 90 kur nuk ishte mundur. Pra ky është problem, themi vedia e parë që duhet krijojnë, që kanë duhet janë me shans, janë me fat që kanë mundësi absolutisht që të zgjedhin, kanë absolutisht mundësi të ndryshojnë zgjedhje dhe... Janë me fat, janë normalitet të isa, normalitet ishe i pari. Dhe, që është më rëndësishme, ajo që përmëndi Sonila, presioni kapitalit, që nuk është gjithë tjetër, veç se për këthim i presioni që bën kërkesa për studime, është duke e përmirësuar në mënyrë shumë të shpejt dhe të ndjeshme, pavarësisht nga fenomenet negative që vjen në re e tjere tjere, ofertën për studimet e tyre dhe edhe një detaj këshu episodik, ka shumë student ose themi prindër që i rikthejnë fëmijët pas që i kanë nisur në Evropë 1 2 3 4 vjet më parë për studimet bachelor, i kthejnë gjithnjë më shpesh në Shqipëri sepse arsimi është një shërbim dhe si çdo shërbim që do të futet në treg ose po futet në treg, patjetër do sjellë një cilësi shumë të lartë dhe shumë të shpejtë. Po. Kam asnjë mesazh për dhënë, do ja thoja vetëm diçka. Kur kam qenë që kam mbaruar maturën, atëre ishte sistemi që duhet të shkruaje një letër në këtë drejtorinë arsimore që i përkiste lagjes ku ti banoje. Edhe jo, nuk ishte komiteti ekzekutiv, se ishte viti 1990, domethënë ishte akoma ekzekutivet ishin, ishin pluralistë. 90 nëse njëshi, kishte ka përcyer dhe ishte pjesë e sistemit demokratik edhe ishte një sistem që si një vë do të emër, po nëse matematik, juridik dhe të fundit kam kërkuar gjuletërsi. Edhe fal babait tuaj, më shtemruar, jam shkuar tek gjuletërsia, kështu që e falenderoj, e falenderoj publikisht në fakt sepse pasaja gjuletërsia ishte një trampolin për tek gazetaria, kështu që kjo gjëja do t'ju thoj nga kjo eksperiencë, do t'ju thoja të gjithëve që është absolutisht një vendim që varet nga juve, po varet nga juve nga cilësitë që juve keni. Unë do isha bërë një matematiciene, ndoshta, edhe mund isha një matematiciene shumë e mirë. Kush do vinte të fliste këtu? E zonë fliste asë kush në televizion, po e ka sjell fati që është një dorë që i regulon disa gjëra dhe pa diskutim që është ajo që ju keni brënda, që pasaj a vendose ku do shkoni juve dhe ku ka qënë ajo që juve vërtet keni ndëruar. Ashtë shkruar. Atëherë i falenderoj të 6 të ftuarve të sotëm këtu dhe maturantët e gjimnazit Qemal Stafa që ishin pranishëm dhe që ishin mjaft interesant gjatë këtij debati. Natën e mirë dhe më rupafshim nesër në mbrëmje në orën 21 në një debat mjaft interesant që lidhet me tensionet etnike Shqipëri-Greqi, nisur që nga ngjarjet e Imarës dhe deklarimet e fundit politike, tre përfaqësues minoritetit grek përballë tre përfaqësuese komentatorëve të shtypit në një temë sikurse thash që vazhdimisht kthehet dhe rikthehet me mjaft tension. Natën e mirë dhe miru pafshim nesër.